بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Sot kemi një nga ngjarjet më të rëndësishme për lidhjen e hoxhallarëve të Shqipërisë dhe është një tribun, një takim i titulluar Islami, fe e mesatarisë. Kjo është nga përpjekjet në vazhdim e një programi të caktuar që ka ndërmarr lidhje e hoxhallarëve dhe është njëkohësisht një qëndrim i vazhdueshëm për të treguar, domethënë, këmbgulje në punën e përditshme të kësaj lidhjeje. Që nga mbarimi i luftrave botërore ka pasur zhvillime të fuqishme politike dhe ndryshime dramatike të rendit botëror, të cilat kanë përfshirë Ballkanin të gjithë dhe Shqipërinë tonë njëkohësisht. Rënja e blokut social-komunist dhe ndryshimi i hartës ballkanike na kanë vendosur para një realiteti të ri globalizues. Pas shtatorit 2001, bota nuk do të ishte më ajo që kishte qenë dhe popujve ju desh të ripozicionoheshin geopolitikisht, po ashtu na u desh edhe neve si shqiptarë. Zhvillimet teknologjike me joshin e tyre të prodhimeve të fundit, sidomos të smartphone-ave dhe kompjuterave tableta, i kanë dhënë një nxitje të papar komunikimit masiv, duke i vënë njerëzit para alternativave të reja, për të arritur t'i pronsojnë të vegla, si dhe shërbimet që mund të vihen në dispozicion prej këtyre veglave, pra internetin, flasim sinjalin e internetit dhe njëkohësisht shpërndarjen e lajmeve. Kjo vjet edhe te hoxhallarët ton, që gjithsesi po i përdorin edhe tabletat edhe smartphone-at. Ndërkaq muslimanëve ju duhet të ecni në përshtigje të ndryshme dhe vende të ndryshme për të gjetur veten në këtë realitet të krijuar së fundmi në Shqipëri dhe në portrojet tona etnike. Ndërkaq nga ana tjetër, kemi Islamin dhe xhamatin, të cilëve ju duhet të ballafaqohen përditshmërisht me lloj-lloj problemesh, ku këto lloj veglash e shërbimesh janë bërë tashmë një domosdoshmëri. Gjithashtu në këtë dekadën e fundit, Islami si fe dhe muslimanët janë gjendur para një presioni të madh mediatik, duke u paraqitur gjithmonë në ekstrem, pra Islami. Po ashtu dhe muslimanët, pa diskutim. Para këtij presioni tashmë të një islamofobie në rritje, vërehet së fundmi nga disa gazeta në Kosovë, kur para një presioni të tillë, muslimanët shqiptar janë gjendur në dekadën e kaluar. Pra, kemi një rishfaqje të islamofobisë, pra, dhe të presionit. Në fakt, nga pikpamja ime personale, pra të paktën në Shqipëri dhe në Kosovë, unë nuk do ta konsideroj të tillë termin islamofobi, sepse Islami është bërë pjesë e përditshmërisë së gjithë shqiptarëve. Pavarësisht janë katolik apo janë ortodoks apo janë musliman. Termin mesatari në veprime për herë të parë kam hasur në veprat e hoxhës së mirë njohur Tiranës, Hafiz Ibrahim Dalliut. Sidomos tek Udha Muhamedane aty kam hasur dhe në vende të tjera. Po ashtu edhe ajeti Kuranit i përzjedhur si moto e këtij takimi që kemi këtu. Dhe kështu ju bëm juve një bashkësi të mesme për të qenë dëshmitar të njerëzve dhe që pejgamberi të jetë dëshmitari juaj. Pra në surën Bekare. Jo pa qëllim e kemi zgjedhur për të dhënë një mesazh nga hoxhallarët ton pikërisht për këto probleme. Për këto që u përmendëm pra dhe për shumë të tjera të cilat ne do të na ishpalosin hoxhallarët tan që i kemi zgjedhur në këtë panel të sotëm dhe që janë Hoxh Justinian Topulli, që njëkohësisht është edhe kryetari i lidhjes së hoxhallarëve dhe organizatori kryesor pra i këtij takimi. Po ashtu kemi vllain ton gazetari i cili do të na japi një optik të vetëm mbi çështjet e Islamit, pra dhe të muslimanëve këtu në tek ne. Dhe në fund pasaj do të kemi edhe Hoxh Bekir Alim që na nderon nga Shkupi, cili të
me që është pak më larg, po i uroj mirëseardhjen veçanërisht. Si temë parë do të na flasi Hoxha Justinian Topulli, Islami si fe e mesme, ku do të na japi atë vizionin e tij të Islamit për këtë problem. Lutem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda, wa salatu wa salamu ala ma la nabiyya ba'da. Falëndërim dhe lavdërim të qoftë nga Allahu xhaleshanuhu, i cili është Zoti i vetëm, paqja dhe bekimet qofshin për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është profeti i fundit dhe mbas të cilit nuk vjen më profet tjerë. Në emrin tim, në emrin e organizatës që përfaqësohet, do t'ju urojmë mirëseardhjen vëllezërve dhe me çanti këtyre vëllezërve që kam prezantuar, që tregon dëshirën, sinqeritetin dhe dashamirësinë për të përgjigjur ftesave të tilla. Po ashtu i urdhëroj edhe mesardhjen në Hoxhës së nderuar nga Shkupi, vëllai ton Bekir Halimi, gjithashtu edhe gazetarit të Albanian Screen, vëllai ton Fitim Zekti, i cili pranoi gjithashtu ftesën për të marrë pjesë në këtë simpozion. Pa u zgjatur, pasi tema që do të trajtojmë është e rëndësishme, është delikate dhe është e gjatë. Unë e munduar ta shkurtoj atë, edhe pse vllai moderator Aldo më tha që mundohu tha ta bësh rreth 4 faqe, mirë po unë për fat keq me fjalë e bëra 8 faqe. Kështu që llogarita një mesatare ndoshta për gjysmëore, thash do të mundohem ta trajtoj. Është pak e lodhshme me thënë, do mundohemi që të ndoshta edhe ta shkurtojmë disi, por nga që tema është e rëndësishme dhe është e pamundur të përmbledhet me fjalë me pak faqe sa të kam të mbledhur. Gjithsesi, për mos u zgjatur më tej, për mos të lodhur, po e filloj. Atëherë, që është koncepti i mesmes në Islam? Duhet të ditur pikë së pari dhe mbi të gjitha se feja islame, normat dhe parimet e saj duhet të shihen si rruga e vetme që të shpihet tek Allahu xhashanu. Si e vërteta e vetme e plotë që ne duhet të ndjekim. Pa marrë parasysh, nëse Islami me parimet e tij dhe me normat e tij i ngjan kësaj apo asaj, është ndërmjet kësaj apo asaj, është kundra kësaj apo asaj, pra është vetë referencial. Pra pa u nisur nga aspekti se kujt i ngjan Islami dhe me kë shëmbëllen ai dhe ndërmjet kujt është ai parimet dhe normat e tij, gjithsesi Islami është vetë referencial. Kjo duhet të jetë baza e vështrimit të gjërave. Me fjalë baza se si shikohet feja islame, edhe praktikat e tij njëkohësisht. Para se të shtjellojmë se Islami është një fe e mesme në mes doktrinave dhe botëkuptimeve dhe feve të ndryshme, dhe se bashkësia e muslimanëve apo xhamati i muslimanëve është një komunitet njerëzish që reflekton në jetën e tyre këtë praktikë vlerash të mesme, duhet të themi dhe madje të theksojmë se këtë cilësim, pra i mesëm, Islami dhe muslimanët e marrin nga vetë Allahu apo nga vetë Zoti xhaleshanuhu. Ashtu siç në fakt marrin dhe cilësime të tjera, Islami merr cilësime të tjera, për shembull dinul yusuf, feja e lehtë apo feja universale. Të gjitha këto cilësime kanë ardhur nga vetë Zoti apo nga vetë shpallja Allahu xhaleshanuhu. Atëherë Allahu xhaleshanuhu na thot në surën Bekare, në ajetin 143 të Kuranit të surës Bekare, kur thot: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida." Allahu thot në këtë ajet, mbasi disa ajete përpara ka folur për çështjen e kibles, me fjalë ju e dini që në fillim muslimanët falshin në drejtim të Jeruzalemit apo të Kutsit. Më pas erdhi shpallja e cila anulloi këtë, abrogoi këtë normë dhe i drejtoi muslimanët në drejtim të kibles, pa në drejtim të Qabës dhe të Mekës. Dhe më pas kësaj Allahu xhaleshanuhu thot dhe kushtu ju kemi bërë juve një umet apo një bashkësi, një xhamat të mesëm. Li të kunu shuhada ala nasi u yakunu rasulu alaikum shahida. Që ju të jeni dëshmitar ndaj njerëzve dhe i dërguari profeti sallallahu alaihi wasallam të jetë dëshmitar ndaj jush. Është interesant fakti se një nga pak për parantez, edhe vetë Islami shtrirën gjeografike, mënyrë vendin ku ai lindi dhe ku është përhapur, është pendon në një pozicion gjeografik të mesit të botës, ose si shënyrë pjesa edhe mes dhe u, dhe po ta shikoni përhapjen nga linja e perëndim, është një pozicion gjeografik tepër i mesëm, që çka përkon edhe me kulturën e tij, çka përkon edhe me filozofinë e tij, çka përkon edhe me pikpamjet dhe me besimin e tij.
Fjala që ne përkthyem këtu wasat në gjuhën arabe ka disa kuptime. Në rast se shpjegojmë fjalët në gjuhën arabe, do vëmë re se fjala wasat në gjuhën arabe ka disa kuptime. Kuptimi parësor i saj është diçka e mesme ose diçka gjysmë, që është ndërmjet. Ndërkohë që si kuptim ajo vjen edhe me kuptimin e drejtë apo i drejtë. Dhe në fakt kjo është një nga arsyet pse në disa përkthime të Kuranit, për shembull tek Sherif Ahmedi edhe tek Hasan Nahi, fjala këtu wasat përkthehet si drejt. Kështu ju kemi bërë juve një ymet apo një popull të drejtë. Sepse ky është një kuptim i gjuhës arabe, por kështu ka ardhur edhe interpretimi i këtij ajeti të Kuranit, qoftë në një hadith profetit sallallahu alajhi wasallam, po ashtu edhe në interpretimet e dietarëve të tefsirit të sahabeve. Pra, në këtë rast themi që ju jeni një ymet i drejtë që ne ju bëm dëshmitar juve për popujt e tjerë. Dhe profeti alayhis salam do të ishte dëshmitar për ju. Dhe vetë konteksti i ajetit e tregon që kuptimi i drejtë është pikërisht kuptimi ose një nga kuptimet kryesore të ajetit, sepse ti nuk mund të jesh dëshmitar ndaj të tjerëve në rast se ti nuk je i paanshëm dhe në rast se ti nuk qëndron në mes dhe nuk je i drejtë. Këto janë kuptim tjetër të fjalës al-wasat apo i mesëm në gjuhën arabe vinë edhe me kuptimin khair ose më i mirë ose ajwad ose më cilësore ose më i fisër. Siç kemi rastin për shembull po Allahu xhashanu na thotë në Kur'an në surën Ali Imran, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Ju jeni ummeti më i mirë apo bashkësia më e mirë ose populli më i mirë i cilët jeni nxjerr për njerëz ose keni dalë për njerëzit. Me fjalë jeni ummeti më i mirë. Në këtë rast në fjala më i mirë përkon në kuptimin e fjalës wasat ose në kuptimin e fjalës i mesëm. Po kështu, komentuesit e hershëm të Kuranit, qofshin këta prej tabiinëve apo edhe dietarëve që erdhën më pas, si për shembull Ibn Xherir at-Tabariu, që konsiderohet edhe si shehu i tefsirit, pasi tefsiri më i madh edhe një nga tefsiret më referenciale ku bazohen muslimanë për thënjet e sahabeve dhe të tabiinëve, është tefsiri i Tabariut. Ai e shikon Islamin si fe e mesme nëse krahasohet me qëndrimin që mbajnë të krishterët dhe që futën ndaj Isa alayhis salam. Njëra palë ngrihet të thotë në pozitën e Zotit ose bijtë të tij, ndërsa pala tjetër e mohon tërësisht atë, duke e konsideruar si mashtrues, ndërkohë që muslimanët e nderojnë Isajin alayhis salam si profet të Zotit, ashtu siç është edhe Isaji alayhis salam në realitet. Nga këtu mund të themi se Islami nuk është fe e mesme si produkt i mëvonshëm, që pozicionohet ndërmjet qëndrimeve skajore, dhe as si e mesme e përpjeshme në mënyrë të barazlarguar nga skajet, por ai është origjina, është norma dhe vërteta, dhe ekstremet janë ato që janë larguar prej tij. Por duke i parë dhe i referuar skajve, Islami rrezeton të jetë ndërmjetëm ose ndryshe i mesëm. Edhe pse padyshim që ky qëndrim ndërmjetëm rrezulton nga drejtësia dhe palëgjeshmëria e tij apo stabiliteti i tij fillestar. Për ta shpjeguar pak më thjesht, duhet të themi që edhe pse themi që Islami është i mesëm apo i ndërmjetëm, nuk do të thotë që ai është barazdarguar nga skajet, pra që është e mesme e përpjesme në mënyrë simetrike ku skajet mund të përputhen, por është i ndërmjetëm ndërmjet këtyre. Kjo është qëllimi i fjalës së mesme në Islam. Nga kjo kuptojmë diçka tepër të rëndësishme, që mesatari në Islam nuk përcaktohet nga opinionet njerëzore, por nga vetë shpallja e Allahut xhaleshanuhu, pra nga vetë Zoti. Pra në fundit janë pikërisht norma dhe parimet e fesë islame, të cilat duke qenë të drejta dhe të vërteta, rezultojnë edhe si parimin dhe norma të mesme. Dhe kjo gjë jepet edhe në ajetin e cituar. Ku Allahu xhashanu na thotë se ju jeni dëshmitar për njerëzit e tjerë, ndërsa dëshmitari për ju dhe për qëndrimet e praktikat tuaja, se sa janë ato të drejta, sa janë ato të vërteta dhe sa janë ato të mesme, është profeti alayhis salam. Ai është modeli ju, dhe ai është modeli së mesmes, sepse profeti alayhis salam ishte i frymzuar dhe udhëhequr nga vetë Allahu xhaleshanu. Pra këtu është rëndësishme të rithemi se qëndrimet dhe praktikat e Islamit nuk kanë si burim të tyre qëndrimet dhe praktikat skajore të një kohe, të një vendi apo njerëz të caktuar, por vetë shpallje. Kështu që do të ishte gabim që disa qëndrime dhe praktika islame të quheshin si jo të mesme në kohë dhe vende dhe nga njerëz të ndryshëm, sepse këto praktika nuk e përgjigjen për shembull mesatarës së një kohe apo një personi të caktuar, apo shijeve të dikujt apo vendit të dikujt. Për shembull mund të marrim shembullin e çështjes e shamis apo të mbulesës islame hijabit këtu në vendin tonë. Për shkak të pasojave që la regjimi komunist, i cili me fjalë e pengoi praktikimin e fesë,
dhe hijabi apo mulesa e mulesa islame për femrën apo për gruan muslimane u ndalua. Çfarë ndodh sot? Sot shikojmë që ka në rastet që quhen me gjuhën e popullit, me gjuhën e popullit, këtu do shohim dy ekstreme. Ekstremet fojza. Një ekstrem i cili zhvishet në mënyrë të teskajshme, duke nxjerr pjesën më të madhe të trupit, dhe një ekstrem tjetër, në rast se mund ta quajmë kështu sepse kështu e quajnë populli ynë, edhe një gra që mbulohen sipas normave të islame. Atëherë njerëzit thonë që ne nuk jemi as të tillë, edhe as të tillë, por jemi të mesëm. Pra mbulohemi në mënyrë të rregullt, me fjalë pa mbuluar kokën me shami, po edhe pa u zhveshur shumë. Dhe këta ata e quajnë të mesme. Mirë, po kjo në konceptin islam ose këndvështrimin islam nuk quhet e mesme. Dhe nuk është kjo e mesme e përpjesme një kohë të caktuar apo një koncepti të caktuar sipas njerëzve. Por e mesme është mbulimi. Pra në këtë rast nuk ka një të mesme të përpjesme. Pra nuk ka asnjëherë referenca për të mesmen, është vetë feja, pra është autoreferenciale dhe nuk është e mesmja koha, vendi dhe apo opinionet e njerëzve. Të qenë të drejtë i mesëm është rruga e vetë profetit sallallahu alajhi wasallam. Është rruga e profetit dhe madje e gjithë profetëve dhe pasuesve të tyre. Pas ardhjes së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kjo mesatare e drejtësi përfaqësohet nga Islami. Mbasi ndroi profeti i jetë sallallahu alajhi wasallam, kjo mesatari apo kjo drejtësi përfaqësohet nga besimtarët e parë apo nga tradita e profetit alajhi wasallam, apo ndryshe si shnifet me termin ehlus sunne wal jamaa apo iftar dhe ndjekësit e sunetit traditës profetit alajhi wasallam dhe xhamatit të muslimanëve. Dhe faktikisht ata përbëjnë edhe shumicën dërmuese të muslimanëve. Mbi 80% të ummetit musliman apo të bashkisë islame në botë i përkasin ehlus sunne wal jamaa. Kështu që në çështjet e besimit, e doktrinës muslimanët janë të mesëm. Ndërmjet besimeve dhe filozofive që për shembull e abstrahojnë Zotin në koncepte pothuajse mohuese, apo siç është Zoti i filozofëve, apo edhe besimet gabuar siç është për shembull panteizmi dhe panenteizmi, ku Zoti është çdo gjë dhe çdo gjë është Zoti. Që ky lloj besimi përket disa feve apo e disa filozofive që kanë ardhur nga lindja. Por qëndron ndërmjet këtij lloj besimi dhe këtij koncepti që ka për Zotin dhe ndërmjet koncepteve dhe besimeve të cilët e bëjnë Zotin njeriu dhe njeriu un Zot. Pra besojnë tek idhujtari, ku Zoti inkarnohet apo mishërohet në trupin e njerëzve, apo ku njerëzit ngrihen në nivelin e hyjnive dhe të zotave. Po ashtu në çështjet e doktrinës me fjalë janë të shumta konceptet dhe besimet e parimit islam të cilat janë të mesme. Për shembull çështja e caktimit të Zotit ose determinacionit, Islami qëndron ndërmjet fatalizmit, ndërmjet atyre të cilët besojnë se njeriu është i dhunuar në këtë botë, se njeriu nuk bën asgjë, është si puna e asaj gjethes në degën e pemët që e lunë era dhe ai nuk bën asnjë lloj vepre, dhe ndërmjet atyre të cilët besojnë se Allahu xhashanu nuk ka caktuar asgjë dhe nuk mundet të mbizotërojë mbi veprat e njeriu dhe nuk mundet që ai të qëndrojë mbi to. Pra besojnë ke ajo që quhet me fjalë free will ose që quhet vullneti i lirë, por në konceptin që me fjalë Zoti nuk e ka kontroll botën. Në çështje të adhurimit, gjithashtu Islami është një fe e mesme, pra në adhurimin ndaj Allahut xhaleshanuhu. Kemi ajete mjaft mjaft domethënës në surën Isra në ajetin 110 ku Allahu xhaleshanuhu thotë në Kur'an: "Wala tahshur bi salatika wala tukhaffit biha wabtaghi baina dhalika sabila." Thot, gjatë namazit thot mos e lexo Kur'anin me zë të lartët. Pas me zë të për të ulët thot, por kërkoj një rrugë të mesme ndërmjet kësaj. Ky ajet edhe pse flet për mënyrën se si këndohet dhe lexohet Kurani gjatë namazit, ky është ajet që ka një domethënie shumë të madhe që tregon pikërisht atë mënyrën mesatare se si njeriu duhet të adhurojë Zotin në këtë fe. Siç e dim, pas dëshmisë që e fut njeriu në Islam, pra shahadetit la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kemi katër shtylle të tjera të Islamit që në fakt që të katra të tjera janë adhurimi ndaj Allahut xhaleshanuhu. Kemi namazin, zekatin, agjërimin dhe haxhin. Dhe nëse i shikojmë në këndvështrimin e obligimit dhe detyrimit, ato janë padyshim janë një bardhë dhe një përgjegjësi për njeriu. Pasi këto janë një ngarkim dhe janë peshë për njeriu. Mirë, por nëse shikojmë praktikën e tyre, do të shohim se ka lehtësime. Për shembull, namazin ti je detyruar ta falësh në çdo kohë dhe në çdo vend. Dhe ashtu si të kesh mundësi, pa ka një lloj lehtësimi për këtë çështje. Pra bashkon ndërmjet përgjegjësisë barrës dhe lehtësimit. Po ashtu edhe agjërimi, nuk është detyruar për njerëzit që janë të smur apo të pamundur, apo ata që janë udhëtar. Po kështu edhe zekati,
jepet një herë në vit dhe është një masë e caktuar e vogël dhe dhe po ashtu jepet pasi arrihet një sasi e pasurisë së caktuar. Gjithashtu dhe haxhi bëhet vetëm një herë në jetë dhe nuk është detyruar që të bëhet gjatë ditë tjetër. Pra, ka anën obligative, anën e barrës, anën e peshës, anën e rëndesës dhe në anën tjetër ka dhe anën e lehtësimit. Pra, e mesmja pasqyrohet pra edhe në çështjet e adhurimit. Po ashtu profeti sallallahu alajhi wasallam në një hadith që përcjell Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thot inna dinan yusr wa lan yushadu dinan ahadan illa ghalabahu. Fasaddidu wa qarribu wa abshiru. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith thot feja është e lehtë. Ndaj thot askush nuk e vështirëson fen, pra askush nuk e bën fen të vështirë dhe të rëndë, e vetëm se feja do ta mund atë. Pra nuk do të mundet të mbaj dot fen atë. Prandaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, fasaddidu wa qarribu wa abshiru. Prandaj mundohuni të jeni sa më afër të saktës, mundohuni të jeni sa më afër adhurimit, t'i afroheni, pra të jeni të mesëm, siç e kanë komentuar dietarët këtu, qëllimi këtu është se didu wa qarribu, pra të jeni të mesëm. Të jeni të mesëm, u abshiru, dhe jeni optimist apo përgëzoni dhe mos jeni e kundërta e optimizmit. Një pikë tjetër në cilën tregohet mesatarja apo e mesmja në Islam është marrëdhënia që ka Islami me botën. Ndërmjet asketizmit të përuar, ndërmjet murgërisë nga njëra anë dhe në anën tjetër dhënies pastënësive të kësaj bote. Është vërtet që Islami i jep përparësi ahiretit, pra botës tjetër, po ai nuk është një fe që urdhëron braktisjen e kësaj bote. Ndaj edhe në Kur'an, Allahu Gjithëshanuhu thotë në Kur'an, në surën El-Kasas, në ajetin 76-77, ose pjesën e ajetin 76-77, thotë mosu ngazullem me pasurinë tënde, sepse Allahu nuk i do ata që ngazullem. Pra mosu kënaq me pasurinë që ta ka dhënë Allahu Gjithëshanu, sepse ai nuk i do ata që kënaqen me këtë çështje. Kjo ajet ka ardhur në kontekstin e Karunit, kur thotë, opte gifa ma atak Allahu dar el akhire wa la tansa nasibak min ed dunya. Dhe thot, por përpiqu në atë që ka dhënë Allahu të fitosh jetën e botës së ardhme, duke mos harruar pjesën tënde në këtë botë. Pra përpiqu që ti me atë që të ka dhënë Allahu xhëshanu të kërkosh jetën e ahiretit, por mos harro atë kismetin tënd dhe atë pjesën tënde që të takon në këtë botë. Dhe bëju mirë të tjerë, thot Allahu xhëshanu, ashtu siç ka bërë mirë ty Allahu, dhe mos kërko nga tresa në tokë, apo mos bësh shkatrime në tokë, thotë sepse Allahu nuk i do nga tresëtarët, nuk i do shkatimtarët. Ai tregon qartë, nëse shikohet me vëmendje, se mos ndjekje mesatares, qoftë në anën e ahiretit, qoftë në anën e dynjas, është ajo e cila sjell shkatrime në tokë, apo sjell edhe nga tresa në këtë botë. Po ashtu Allahu xhëshanu thotë në një jetë tjetër, dhe ata të cilët kur shpenzojnë, nuk janë as do shkuar, as do shtrënguar, por i përmbajnë të mesmes. Në surën Furkan, ajetin 67. Po ashtu në jetë tjetër Allahu xhëshanu thotë, mos e shtrëngo dorën, as mos e bëj dëshpuar, e të mbetesh i qortuar dhe i mirë. Pra ndërmjet të mesmes. Po ashtu Allahu xhëshanu thotë në Kur'an, hani dhe pini mos e teproni, se Allahu nuk i do ata që teprojnë. O kulu wa shrebu wa la tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Hani dhe pini dhe mos e teproni, sepse Allahu xhëshanu nuk i do ata që teprojnë. Së katërti, në marrëdhënie me njerëzit muslimanë urdhëron të jenë të drejtë. Qoftë kjo edhe me jo musliman, pra dhe me ata të cilët nuk ndjekin fen tonë. Ky është parimi bazë. Allahu xhënahu thotë Kur'an, "Wa la yajrimannakum shananu qawmin an la ta'dilu, a'dilu wa aqrab lit-taqwa." Mos ju shtyj juve urrëtia që keni ndaj një populli, armiqësia që keni ju ndaj një populli, që mos jeni të padrejtë ndaj tyre. Por jeni të drejtë, pra mbani drejtësinë me ta, sepse Allahu xhënahu huwa aqrab lit-taqwa, sepse kjo është më afër devotshmërisë, apo kjo është më devotshme për njerëzit. Edhe pse muslimanët natyrisht u duan të mirën të gjithë njerëzve, u duan të mirën, ashtu siç e përmendëm na edhem pak më parë, që janë ymeti më i mirë i ardhur në këtë botë pikërisht për të urdhëruar njerëzit në të mirë e për të ndaluar nga ata e keqja dhe për besuar tek Allahu. Gjithsesi, ata janë urdhëruar të sillen mirë me të gjithë njerëzit. Por në një kohë janë urdhëruar që të mbajnë qëndrim edhe ndaj atyre që hyn hak atyre për shkak të fesë. Siç kemi një jetë të Allahut kur thotë në Kur'an, "Ula tujadilu ahlul kitabi illa billati hi hasan illa alladhina zalamu minhum." Mos debatohet, mos polemizohet me ihtarët e librit vetëm se me atë që është më mirë, pa mënyrën më të mirë për të bindur ata apo si për të afruar në fenë Allahut. Illa alladhina zalamu minhum. Përveç atyre që janë pa drejt, përveç atyre që janë zullumqtar ose përveç atyre që të hyjnë në hak. Thuhet në fjalë që në Ungjillin e Isait alayhis salam,
Isa alayhiselam ka urdhëruar që në rast se i bie të bie tjetër me shkull, ti duhet të kthesh faqen tjetër, edhe pse kjo më thashë diçka e diskutueshme se sa autentike është, por në Islam nuk është kjo. Pra, në javë se të biesh dikur tjetër në shkull, ti normalisht ti ke të drejtën edhe të vetëmbrohesh. Pra, jo gjithmonë në Islam ti mund të jesh ai i cili do të pranosh dhulmin edhe padrejtsinë. Por ty të është lejuar të ku të përgjigjesh, po gjithmonë me masën, pra ai sa ti je dëmtuar pa të kaluar cakun. Po ashtu pikë së pesti, një nga anët mesatare se këndvështrimet mesatare është edhe tek ligjet e Islamit. Pra ligjet e Islamit apo ligjet e Shariatit janë të mesme. Edhe pse sot ne faktikisht jetojmë në një kohë apo në një epokë ku dominon propaganda liberale, edhe ku njerëzit janë të prirur drejt lirive të tepruara dhe ligjet e Islamit keq tregohen si tepër të ashpra dhe tepër negative për shoqërinë e sotme liberale. Imam Shatibiu, Allahu mëshiroft, në librin e tij Muwafaqat, duke përshkruar mesatarin e Shariatit thotë: nëse shet rësinë e Shariatit dhe mediton në të, do të shohësh se ai është i mesëm. Nëse shet se ai anon në njërin skaj, pra normat e tij ose disa dispozita të tij anojnë në njërin skaj, kjo ndodh për shkak se ka përballë një realitet aktual, pa që ndodhet ose të pritshëm, që qëndron në skajin tjetër. Skaji shtrënguesi i Shariatit, që në përgjithësi është friksues, trembës dhe largues, vjen për të përgjigjur atyre njerëzve tek të cilët dominon papërgjithshmëria ndaj fesë. Skaji lehtësues, që në përgjithësi vjen si shpresdhënës, inkurajues dhe lehtësues, vjen në të raste kur kemi të dominim të ashpërsisë dhe vështirësisë, pra kur situata është e vështirë dhe tepër e sikletshme. Në rastet kur nuk është as kjo as ajo, e mesmja dhe mesatare është ajo që dominon dhe duket qartë. Pa, normat e Shariatit në përgjithësi përshkojnë nga ajo e mesme, ndërsa skajet janë vënë, apo normat skajore, qoftë lehtësimit, apo qoftë shtrënguese, janë vënë për arsye të caktuar. Thot Imam Shatibiu, thot ajo është baza e Shariatit, pra e mesmja. Por mund të njihen, ajo është baza e mesmja dhe mesatare që dominon dhe duket qartë. Ajo është tek e cila referohemi dhe ajo tek e cila gjejmë strehim dhe gjejmë vend. Dhe e mesme, thot Imam Shatibiu, thot njihet mand Shariatit. Pasi që përsëritet më parë, e mesme përcaktohet dhe njihet nëpërmjet fesë. Por mund të njihet edhe nga zakonet dhe nga çfarë dëshmojnë shumica e njerëzve të mençur, si për shembull çështjen e shpërdorimit financiar, apo të shtrëngimit, me fjalë kooperacisë, me fjalë që kjo kuptohet edhe nga tradita dhe si edhe nga logjika e njerëzve në një vend caktuar apo një kohë caktuar. Pra e mesme në Islam nuk konceptohet vetëm si qëndrim ndërmjet dy ekstreme. Për shembull, ndërmjet praktikave tepër të ashpra dhe ekstreme në adhurim dhe shturjes dhe neglizhencës dhe liberalizmit tepruar në anën tjetër. Cilësi kjo me të cilën karakterizohet edhe epoka jonë në fakt. E mesme në Islam shpesh është edhe praktika me mas të caktuar të gjyrave të ndryshme, që nuk është të thënë që ato të jenë detyrimisht të kundërta. Dhe këtë që e sqaron mjaft mirë hadithi mjaft i njohur i profetit sallallahu alajhi wasallam, kur tre njerëz, të cilët donin shikonin adhurimin e pejgamberit alayhis salam, erën tek profeti alayhis salam dhe pasi pyetën për adhurimin dhe ibadetin që bënte profeti alayhis salam, dëgjuan se ai nuk bënte atë që prisnin ata, pra bënte pak. Dhe justifikuan këtë qëndrim profeti alayhis salam se ai tha Allahu që nuk e ka falë gabimet atij që ka bërë dhe ç'do të bëj. Ndaj një prej tyre tha që un do të falem gjatë gjithkohës. Gjithkohon do të bëj vetëm namaz. Dikush tjetër tha që un do ta agjëroj gjatë gjithkohës. Dhe dikush tjetër tha që unë nuk kam për të martuar asnjëherë, pra do të ngelem kështu si mur. Dhe kur profeti sallallahu alajhi wasallam e dëgjoi këtë, tha, si bëhet hallë disa njerëz sot që thonë të tilla gjëra. Dhe për të përgjigjur dhe për treguar mesatarën apo të ndryshmen këtyre, tregoi të dy këto anë të fesë. Çfarë tha? Tha, unë fal namaz edhe fle natë. Pa përveç se falë namazin, edhe fle gjumë. Pra nuk i bëj vetëm një, po i bëj të dyja. Pra edhe kjo është mesatare. Pra i kushton dhe një pjesë të natës apo një pjesë të adhurimit të Allahut, gjithashtu edhe gjithë atë siç thoshte personi një nga ato tre persona. Po ashtu tha, agjëroj edhe ushqe. Pra bëhet fjalë për agjërimet nafile apo fakultative, pra edhe agjëroj, po edhe ha. Pra nuk agjëroj gjatë gjithkohon. Po ashtu tha dhe në fund fare edhe martohen. Pra nuk ri si murg apo si asket i cili nuk martohet. Dhe në fund e mbyllim me një thënie mjaft të bukur e cila tregon në fakt menhexhin apo rrugën e mesme. Tha men ragiba an sunneti felejse mini, ai i cili nuk e përqen sunetin, ai i cili nuk do ta marr por rrëfyes sunetin tim apo rrugën time, ai nuk më përket mua. Pra me fjalë të tjera në lidhje me kontekstin apo temën që po flasim, ai i cili nuk ndjek rrugën e mesme, të cilën unë e solla, ai nuk është prej me.
ai nuk është prej meje. Dhe në fakt, ekstremet që kanë lindur në Islam, qoftë në skajnë një skajnë, qoftë në skajnë tjetër, janë ndikime të huaja për Islam. Nuk janë vetë Islam, por janë ndikime të huaja që kanë ardhur nga fetë, apo nga kulturat dhe nga filozofitë e tjera. Në fakt, këtë formë të mesme Allahu xhallahu ka përmendur edhe në surën e parë të Kuranit kur thotë: "Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Pra, udhëzon rrugën e drejtë të Allahut xhallahu. Kush rruga e drejtë? Rruga atyre të cilët ti u ke dhëruar mirësi. Pra, pejgamberëve, sahabëve, njerëzve të mirë në përgjithësi. Dhe jo në rrugën atyre të cilët ti je zemëruar ndaj tyre, edhe as në rrugën atyre të cilët kanë humbur. Dhe siç ka ardhur komentet e dietarëve apo edhe komenti profetit sallallahu alajhi wasallam, rruga atyre që Allahu xhallahu është zemëruar ndaj tyre është rruga atyre njerëzve të cilët e dinë të vërtetën, pra kanë dijen, zotrojnë dijen, mirë por nuk e punojnë atë, nuk e bën praktik atë. Ndërsa rruga atyre të humbërve është atyre njerëzve të cilët nuk dinë asgjë dhe kanë zell për të punuar, veprojnë, por veprojnë pa dije. Pra bashkon ndërmjet dijes edhe punës. Siç thanë që e mesme në Islam nuk është det e mesme apo ndërmjet ndërmjet dy ekstremeve, por edhe bashkimi i dy gjërave. Ibn Kaimi rahimahullah, duke folur, duke bërë një përmbledhje mesatare të Islam, mesatares të Islamit dhe ekstremeve që njerëzit shfaqin, thot: një prej selefëve ka thënë, pra një prej brezave apo dietarëve brezave të parë ka thënë: feja Allahut qëndron ndërmjet ekstremistit që thellohet në të dhe moskopçarsit që nuk do t'ia di për të. Allahu xhashanu ka lëvdruar njerëz të mesëm që qëndrojnë ndërmjet dy skajeve dhe devijuar në disa vende në Kur'an. Dhe pastaj Ibn Kaimi citon disa ajete që citohen më sipër dhe që kanë të bëjnë me çështjet financiare ose rrugën mesmes në çështjen e financiare. Dhe më pas Ibn Kaimi vështirë citon këto thotë: dhe kënaqësia Allahut qëndron ndërmjet këtyre të dyve. Ndaj dhe ky shymet është i mesëm, në mes njerëzve të tjerë. Kibla aty është e mesme, në mes dy skaj, kibleve të skajshme, siç e përmendëm pra ndërmjet lindjes edhe perëndimit. E mesme gjithmoni kam të mbrojtura skajet, e ndërsa skajet janë ato që më së shumti prekten nga defektet. Kjo është një shumë e madhe që po të rinë të ta shpjegojmë, të kuptojmë edhe me fjalë mirë se ku ka pas qëllimin Ibn Kaimi. Pashtu e mbyllim Ibn Kaimi duke thënë në librin namazit, pasi ka dhe një thënë tjetër, do të citojmë edhe një thënë tjetër, është pajtuar thot ligji i Zotit thot, të lartësuar dhe caktimi i tij që punët më të mira të jenë ato të mesme. Pra thot si sheria të cilën Allahu xhënë ka sjellë në shpallë, si dhe edhe caktimi apo kaderi ajo që ka ndodhur në mënyrë kozmologjike apo ekzistenciale që ndodhen këtë botë, janë pajtuar që të dyja thot që e mesme është rruga e art apo rruga më e mirë. Ndërsa në një nga librat e tjerë Ibn Kaimi rahimullah thot: një nga selefët ka thënë: në çdo urrë që ka dhënë Allahu, shejtani gjen dy cytje, apo dy shtigje ku ai mund ta ngacmojë atë, ose drejt pakujdesisë dhe neglizhencës, ose drejt tej kalimit dhe ekstremit. Dhe aty nuk intereson se me cilën an fiton. Pa ai shejtani ose mund ta cysë njeriu, mund ta shtyjë drejt ekstremit në fe, duke treguar atij që e ke mirë vazhdo, se ti je në rrugë të drejtë, ose mund ta çojë atë në skajin tjetër, pra të neglizhencës ndaj fes apo shturjes së tij. Dhe thotë ky dietar për seleve thot aty nuk intereson se cilën an fiton. Paqë dy janë të këqija. Edhe ekstremi i cili shtrëngon fen më tepër se ç'duhet, po edhe ai i cili e toleron fen më tepër se ç'duhet. Shumica e njerëzve vazhdon Ibn Kaimi dhe thot, i kanë kaluar nëpër këto dy shtigje, shtegun e neglizhencës dhe shtegun e tekalimit dhe ekstremit. Të paktën ata që qëndrojnë në rrugën në të cilën ishte dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Një pjesë e njerëzve janë neglizhentë ndaj pastërtisë së detyruar. Një pjesë e kalojnë kufirin në të. Pra, ka njerëz që kanë vezvesën pas në çështën e abdestit apo të gusit dhe lajnë në 10 herë, ndërkohë që një pjesë tjetër në ekstrem, siç dihet. Një pjesë tregon neglizhencë në dhënien e detyruar të pasurisë, pra të zakatit, e ndërsa një pjesë tjetër kanë mbritur deri aty thotë saqë kanë dhuruar gjithë shkatët, pra kanë nuk kanë mbajtur asgjë dhe kanë përfunduar si nevojtar dhe lypës tek të tjerët. Një pjesë nuk marrin ushqim thotë dhe pinë nevojshme ta trupi për njeriu thotë, duke dëmtuar kështu trupin edhe zemrën. Pra, njeriu subhanallahu thotë Ibn Kaimi thotë ndërtohet edhe në rast se nuk ushqehet edhe zemra e tij dëmton, jo siç ka disa koncepte fetare të gabuara që njeriu nëse ri i unshëm, pra i urritur me fjalë i bën mirë zemrës së tij. Edhe kjo ka mas. Ndërsa të tjerë thotë ndërsa një pjesë tjetër thotë kanë marrë për te nevojës duke dëmtuar gjithashtu trupin dhe zemrën. Pra që të dyja. Disa njerëz thotë janë treguar të padrejtë me profetin alayhis salam, duke profetët, pra pejgamberët e Zotit duke i vrarë ata edhe pastarësit e tyre. E disa të tjerë thotë kanë kaluar cakun duke i adhuruar ata. Disa njerëz e kanë tepruar në qëndrimin e vetmi, ajsa e u larguar dhe adhurime me xhamat, si namazi xhamaz dhe ai me xhamat. Lufta, mësimdhënia, e disa të tjerë thotë e kanë tepruar në shoqërizim, ajsa e përzier me njerëzit edhe në gjunahe dhe mëkate. Disa njerëz thotë
Nuk thejnë do të asin zog dhe një dele për të ngrënë mishin e tyre. E disa të tjerë nuk duan të jadin të derdin edhe gjak njerëzit përfajshëm. Disa njerëz e kanë privuar veten nga dije që u bën të bi. E disa të tjerë dijen e kanë bërë qëllim në vetvete, pa shoqëruar atë me vepra. Disa njerëz shkojnë deri atje sa ushqehen vetëm me bim dhe barishtë të tokës, e jo me atë që ushqehen njerëzit normal. E të tjerë thotë kanë kaluar cekun duke ushqyer vetëm me haram. Disa njerëz thotë Ibn Kaimi nuk e respektojnë ata që janë nuk e respektojnë dhe janë të ftohtë me hoxhallar të virtytshëm dhe të përkushtuar, duke mos u dhënë atyre hakun. E disa të tjerë thotë e kanë kaluar cekun duke adhuruar ata bashkë me Zotin. Po kështu thotë disa njerëz nuk i marrin në konsiderat fjalët e dietarëve dhe as pak nuk ushtojnë rëndësia atyre. E të tjerë thotë kanë mbritur deri aty sa të konsiderojnë halalin haram atë që konsideron hoxha apo dietar. Duke u dhënë përparësi fjalëve të tyre para fjalës dhe traditës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Disa njerëz thonë që Allahu xhishanu, po flet për kaderin tash Ibn Kaimi, nuk mund të ndërhyjë në veprat e njerëzve dhe as ka caktuar atë që do të ndodhin, atë që do të ndodhë. Por janë vetë njerëzit ato cilët e kryejnë atë, jashtë caktimit dhe fuqisë së Allahut. E disa të tjerë thonë se ata nuk bëjnë asgjë, por është vetëm Allahu ai që në të vërtetë i kryen të gjitha veprat, pra ato janë veprimet e tij e jo të tyre, dhe se njerëzit nuk kanë asnjë fuqi dhe nuk bëjnë absolutisht asgjë. Disa njerëz thonë se Zoti i botëve nuk është as brenda krijesave të tij dhe as i ndar prej tyre, as sipër tyre, as poshtë tyre, as para tyre, as mbrapa tyre, as majtas dhe as djathtas. E disa të tjerë thonë se ai gjendet në çdo vend me qenien e tij, ashtu siç ajri gjendet kudo. Pak se ne kemi çik marrë çështën e doktrinës së çështë akides, ne kaloj koncepti i saktë i Islamit është që Allahu xhishanu është nga krijesat e tij dhe ka cilësitë dhe atributet e tij më të përkryera, të cilët nuk i shëmbëllejmë me asnjë dhe nuk është i përzier natyrisht me krijesat e tij, por bota siç ka ardhur në shpjegimet dhe hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam është ndar dhe e shkëputur prej tij, edhe pse është ndar dhe shkëputur prej tij, Allahu xhishanu çdo gjë ka në kontroll dhe mbi këshire në çdo çast. Disa thonë, thot Ibn Kaimi, se besimi njëriut më të prishur dhe më të padrejt është si besimi Gjibril dhe Mikailit, e për më së thënë edhe Ebu Bekrit dhe Umerit, e kalona dhe ata. E disa të tjerë, thot, i nxjerrin njerëzit nga Islami qoftë edhe me një mëkat apo një gjunaft të vogël. Disa njerëz thot, i mohojnë emrat dhe cilësitë të Allahut, e disa të tjerë shëmbullen dhe ngjasojnë Allahun shanu me krijesat. Disa njerëz u bën armiq me familjen e profetit alayhiselam, duke i vrarë dhe duke shkelur respektin ndaj tyre, e disa të tjerë pretendojnë për ta cilësi profetike, si për shembull njerëz të pagabushëm siç pretendohet faktikisht tek Shia, apo disa dhe i kanë hynizuar ata, siç disa që besojnë që Aliu radhiyallahu anhu, prisi besimtarve dhe kalifi i katërt ishte Zot. Siç besojnë ata, edhe pse këta shoqë Zotit janë pak. Kështu dhe çifut thotë për gënjeshtruan Mesin, pra Isajin alayhiselam dhe shpifën për të dhe nënën e tij, gjë për cilën Allahu xhishanu ka shpajsuar në Kur'an. Edhe sa të tjerë krishterët thotë i kanë kaluar cakun duke konsideruar atë si biri i Zotit apo edhe duke adhuruar atë bashkë me Allahun. Disa njerëz e negligojnë punën e zemrës thotë. Dhe as u kushtojnë atyre fare rëndësi, duke kushtuar ato tepërta. Ka njerëz që kushtojnë pamjes së jashtme të Islamit. Mjafton që çon mjekër, fal namazin, shkurton pantallonat dhe apo punën e zemrës nuk ka rëndësi. Dhe ky është Islami. Po kjo absolutisht është e gabuar. Edhe nuk është e tepërt, sepse Islami bashkon ndërmjet shpirtit edhe trupit. Edhe sa të tjerë thotë janë kufizuar vetëm tek to thotë, pra vetëm me punën e shpirtit apo punën e zemrës thotë dhe nuk e vrasin mendjen për shumë vepra të tjera që duhet të kryhen me gjymtyr. Ka njerëz e përshirë Zotë në nësë në Shqipërinë, nuk kemi thonë të cilët kemi arritur sigurin e kinin, kemi zemën të pastër, unë e kam besimin e pastër, nuk kam nevojt falen, nuk kam nevojt të agjeroj. Edhe pse profeti a.s. e kishe zemën më të pastër se ka ta, ishe më i devoshme për ata, për, se gjithë njerëzit e ka lojë, që në më gjithë ata i falte dhe agjeronte, jo thjesht për të mësuar njerëzit, po sepse e kishe detyrim nga lojë që të shanë. Kjo temë është mjaftë e gjerë, thotë Ibn Kaimi, rahimahullah, dhe nëse do të ndjekim të gjitha shembujt do të bëheshin shumë gjatë, por jemi duke mjaftuar vetëm me këtë që treguam pak më sipër. Pra, mesatarja nuk është një sekt i caktuar, as në një shkollë mendimi apo shkollë juridike. Pra, është rruga dhe praktika e hyjsinë të ulxhema, ajo është rruga e profetit dhe udhëzimit të tij. Në sujmet islam në përgjithësi, në të përgjithshmën e tij është i mesëm, padyshim që e mesme ideale është pozita e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ai është peshorja e cila peshon gjërat. Mesatarja është argumenti i sakt nga Kurani dhe Suneti, ndërsa argumenti i dobët dhe i praktikuar, pra argumenti që vjen nga feja, nuk është ajo mesatarja. Se shofim që njëri skapin edhe argumente të dobta për treguar që edhe kjo është pesë fesë dhe nuk dalin nga feja. Nëse ky argument mund të vdente në raste apo për persona të caktuar, në raste përjashtimore, kjo nuk është ai që përshkon gjatë gjithë hapësirës fenistame. Mesatarja nuk është hedhja poshtë i ijtihadit të pranuar. E ijtihadi i pranuar është ai që merr peshë për shkak të argumenteve të tij dhe dietarëve që e mbartin atë. E mesme është kërkimi i kënaqësisë së Zotit, përputhja me objektivat e fesë dhe kapja pas argumente më të fortë dhe objektivit që mbart Kurani dhe Suneti. Mesatarja po ashtu nuk do thot akuzosh si ekstremist apo si liberal,
atë që nuk bie dakord me ty. Pra mesatare nuk është një term plastik që mund ta përdredhësh si të duash për të linçuar kundërshtarin dhe atë që nuk bie dakord me ty. Por mesatare është të referohesh pikërisht fes. Mesatare është islami i lehtë, siç e ka përshkruar edhe vetë profeti alayhis salam. Por i lehtë nuk do të thotë mendimin më lehtësues dhe më tolerant. Por ai është i bazuar tek argumenti më i fortë. Ai qëndron larg dhe që qëndron larg haramit, sepse i tillë ishte edhe praktika e profetit alayhis salam. Kemi një hadith të Aishës mjaft domethënës ku thotë: "Ma khuyr nabi sallallahu alaihi wasallam baina shay'ain illa ikhtara aysaruhuma." Ma lam yakun haram, fa idha kana haraman kana ab'ad an-nas minhu. Thotë Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse vi në provë për të zgjedhur ndërmjet dy gjërave, ai zgjidh atë që ishte më lehtë. Përderisa ajo nuk ishte haram. Dhe në rast se ajo ishte haram, atëherë ai ishte njeriu më i largët prej kësaj gjëje. Pra, Islami është fe e lehtë dhe jo fe dhe jo lehtësia është fe. Disa njerëz e kuptojnë ndryshe këtë fakt që lehtësimi është fe. E mesme është veshja e Islamit, e mesme nuk është veshja e Islamit me shkëlqime false para jo muslimanëve. Por është vetë krenaria e vlerave dhe virtytave të Islamit të vënë ato në jetë. E kush do ta pëlqej dhe kush do mos ta pëlqej këtë lloj të mesme? E mesme është të qenit realist me kohën dhe vendin ku njeriu jeton, duke mos i futur njerëz në vështirësi. Dhe duke vendosur ata në realitete që janë marrë nga koha dhe në vendet e tjera. Dhe që nuk i shën njerëzit e kohës, pra e mesme thot personi që nga e ka marrë aplikuar, është që ti jesh realist me kohën tënde. Dhe jo duke marrë realitete që i përkasin personave të tjera, apo kohëve të tjera dhe duke i zbritur ato në kohën tënde. Sepse ti i fut njerëzit dashur pa dashur në siklete, si të cilët nuk përkojnë me Islamin apo edhe nuk përkojnë me kohën. Dhe kjo vjen për shkak se njerëzit që njohin njerëzit e tyre, të kohës së tyre thot janë të paditur. Dhe padia thotë ti nuk qëndron tek fakti se ai ka memorizuar apo di përmend çaj edhe hadithet e profetit alayhis salam apo normat e Islamit, por padia e ti qëndron tek mosdia e zbritjes së normave të fesë në aktualitetin që ai jeton. Pra të mos deduksioni dhe nxjerrja e normave të fesë aty siç duhet në kohën e duhur, në vendin e duhur, në personat e duhur. Që natyrisht ndryshon se mas vendin se mas kohës. E mesme është rritja një brezit njerëzish të cilët ecin në gjurmët e parëve dhe plotësojnë atë që ata kanë nisur. Pa u bërë sklevër të tyre, pa u bërë sklevër të fjalëve literale të tyre, por dhe pa konsideruar vetëm më të mëdhenj dhe më të vitur se ata. Edhe e faqin e fundi, e ditë se ju lodha inshallah, po do ta mbyllim inshallah. Kam përmendur disa kriteret mesatarë, të cilat janë disa prej kriteret se si vlerësohet një gjykim mesatar, përderisa nuk ka një tekst të qartë nga Kurani edhe nga Suneti. Gjykimi mesatar për diçka duhet të jetë brenda parimeve, bazë të fesë apo rregullave të përgjithshme të sheriatit. Në mënyrë të tillë që të mos dalë jashtë nga thelbi islamik dhe nga fryma e tij. Gjykimi mesatar dy, nuk duhet të bjerë ndesh me normat e njohura a priori të papërtetësueshme të fesë, ndryshe dilet nga parimet e përgjithshme të islamit. Gjykimi mesatar tre, duhet të dalë nga një ijtihad për të cilin nuk ka tekst të saktë, pra në rast se nuk ka një tekst të qartë apo të saktë të drejtë për drejtë për një çështje të caktuar nga feja, atëherë ai gjykim duhet të jetë ijtihadi i dietarëve, i cili me fjalë gjykon në mënyrë të mesme në bazë të argumenteve, ndoshta jo të drejtë për drejtë. Por në rast se ka tekst të qartë drejtë për drejtë, atëherë nuk ka më vend për opinion apo ijtihad të dietarëve. Gjykimi e mesme nuk duhet të çojë, duhet para se pasysh që nuk duhet të çojë më atë që është më dëmshme apo në një rrezik më të madh. Dhe e pesa, e mesme nuk duhet të ketë siparim të saj që të ndiqet çdo lehtësim apo çdo opinion që lehtëson nëpër mëdhëhet apo në shkollat e ndryshme. Ka disa njerëz që thonë përderisa shkollat e mendimit islam apo mëdhëhet e ndryshme kanë këtë mendim, ne kemi siparim që ndiejim më të lehtë, gjithmonë më të lehtën, sepse kshu keq interpretojnë hadithin e Aishës që përmendëm pak më parë. Pra them që e mesme është argumenti më i saktë dhe më i qartë dhe jo thjesht e mesme sipas opinionit të njerëzve. Dhe duke mbyllur, do ta mbyll edhe me diçka për një lloj të mesme që ka folur Allahu në Kur'an, e mesmja e refuzuar. Është interesant se Kurani na flet edhe për një të mesme tjetër, një të ndërmjetme të refuzuar. Allahu shanu ku përmend profetët alayhis salam edhe shokët e tij, në kohën e Muhamedit alayhis salam pati tre grupime njerëzish. Një grupim i cili e mohoi pejgamberin alayhis salam dhe luftoi atë, dhe një grupim i cili e besoi dhe ndoqi atë, pati dhe një grup të ndërmjetëm i cili donë të merte një qëndrim ndërmjet atyre që e mohonin dhe ndërmjet atyre që e besonin. Dhe pikërisht Allahu që në thotë për këta në Kur'an, mu dhe të dhebine, bejnë e dhalike, la ilaha ulaj, u la ilaha ulaj. Këta janë ata njërës, thotë, që luhatin e më dyshe, thotë.
As janë me këta, as janë me ata. Këta janë ata njerëz që kërkojnë të hapin gjithmonë një rrugë të ndërmjetme, ndërmjet të vërtetës dhe të pavërtetës, mes islamit dhe kufrit, mes monoteizmit dhe idhujtarisë, në mes sunetit dhe bidatit, në mes të keqit dhe të mirës, mes miqve të Zotit dhe armiqve të tij. Këta janë ata që besojnë një pjesë të fesë dhe mohojnë pjesën tjetër. Si shoqëtohet Allahu në Kur'an për disa njerëz që i besojnë një pjesë të profetëve dhe mohojnë pjesën tjetër. Mirpo Allahu lëshon për njerëz të ngjashëm me këta, edhe pse ndoshta nuk mund të arrijnë në shkallën e mosbesimit, por gjithsesi Allahu lëshon e ka përmendur këtë ajet: Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna yunfariqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dil kitab bibad nu'minu bibad wa nakfuru bibad wa yuriduna yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Fot Allahu ata të cilët thotë e mohojnë Allahun dhe dërguarin e tij, thotë, dhe dëshirojnë të ndajnë për të bënë dallim ndërmjet besimit tek Allahu dhe dërguarit të tij, duke thënë ne besojmë disa, pra i besojmë disa profet dhe nuk i besojmë disa të tjerë, duke dashur që të zgjedhin kështu një rrugë të ndërmjetme. Siç ka njerëz që disa thonë që unë besoj tek Zoti, po nuk besoj në kish apo në xhami, pra nuk besoj kefe. Kjo është absurditet, sepse besimi tek Zoti ka ardhur nëpërmjet shpallës Allahut. Shkuptim ka që ti nuk beson tek Kurani, e profeti alayhis salam ndërkohë që beson tek Zoti dhe nuk jam ateist, po pikërisht thotë ata janë mohuesit e vërtet. Pra i cili qëndron ndërmjet të keqes dhe të mirës, ai në të vërtetë, edhe pse pjesërisht ka qëndruar tek e keqja, edhe plotësisht ai konsiderohet se ndodhet tek e keqja, edhe pse masa nuk e ka një lloj, pse edhe kufri në fund të mosbesimi, edhe ai ka shkallë. Pra Islami është Islami, pra edhe Islami, edhe pse është fe e mesme dhe në mes të feve, edhe pse muslimanët janë njerëz të mesëm në mes besimtarëve dhe praktikëve të tjerë, ata nuk janë të mesëm në mes drejtësisë dhe padrejtësisë. Nuk janë të mesëm në mes të vërtetës dhe të kotës. Nuk janë të mesëm në drejtim të vërtetës dhe në këtë drejtim, ata mbetin gjithmonë të njëanshëm. Pra mbetin gjithmonë të njëanshëm në anën e së mirës, në anën e së drejtës, në anën e të vërtetës. Kaq besoj kisha, nuk e di se sa ka mbritur mesazhi, edhe pse ndoshta e ulova. Inshallah se kam kaluar shumë gjithmonë. Allahu ju shpërbleft për vëmendjen dhe bëni halal se edhe çik vapashë. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Përëndërën Hoxhën për fjallën e ti. Një fjallë e urtë thot të gjitha ekstremit në një qafë qojnë. Pra edhe Hoxhën në vërdetoj edhe këtë përvojë popullore në përmjet kësaj fjallë dhe në përmjet të shpjegimit të holësishme. Tashmë në vijim do të kemi vlajnë tonë fitimin në Zektin, i cili është një gazetë, është në profesionin e ti është gazetarë, dhe jo pa qëllim e kemi zgjedhur, për të qetur një mes me midis hoxhallarëve dhe realitetit ton, pra që jashtë, dhe vlajon fitimi do të japi një optik mbi disa ngjarje, pra që kanë të bëjnë me islamin dhe me muslimanët. Normalisht ai është i mirënjohur me çështjet dhe problemet e të gjithë, le të themi, në paktën në vijat rasha të asaj që ka ndodhur në Shqipëri, për shkak edhe të profesionit të tij. Pra, e ftojmë vllain ton që na japi fjalën e tij pra kontestën e tij. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në fakt, pasi ka fol Hoxhi Osni, më duket fort e vështirë që un të arrij të them gjithçka që më thashë tha Hoxhi Osni. Do ta parë më shumë si privilegj edhe si përgjegjësi, mundësinë që kam për të folur sot, sidomos para disa njerëzve të cilët më interesojnë shumë dhe që janë shumë dhjetur, jo thënë çështje të fesë, por edhe çështje shumë delikate. Çështja për cilën Hoxhi Osni foli është vërtet një nga çështjet themelore të cilat duhet të jenë, si më thënë, mantra e çdo besimtari musliman. Unë do përpiqem të them se si mediat në Shqipëri, po çik më gjerë, në tërësi mediat me trendin e vetë ndërkombëtar, si ato arrin ta shohin ose të mos e shohin këtë lloj të mesme që Islami sjell dhe ka në jetën e njeriu. Mediat në Shqipëri janë, mund të thejë, media të reja, por nuk janë laj të reja. Media të Shqipëri janë trashgjimtare të një epoge dramatike në jetën e këtij vendi, janë trashgjimtare përgjithsisht të mediave që kanë qenë kohën e regjimit komunist.
parasysh se jemi një epokë lirë, parasysh se liria medjave mund thuhet është më shumë se sa liri medjash, ato kanë një koncept totalisht të kuptuar të lirisë. Në thelb, kjo është një lloj mos lirie. Mediat në Shqipëri janë media cilat më shumë të kërkojnë arsye, arsye për të mos e parë fenë si gjë të rëndësishme në jetën e shoqërisë. Domthonë, mediat në Shqipëri janë media të cilat përkundër asaj që na thanë për Islamin, janë media që paraqesojnë ekstremet. Domthonë, jo vetëm në Shqipëri, në fakt edhe në botën perëndimore, sipas konceptit që mund të përpiqem ta shpjegoj edhe pak më vonë, mediat paraqesojnë ekstremin. Në Shqipëri hasën her pas here shkrime ku profesorët e shtetësh thonë se media është një rudiment i epokave të kaluara. Thonë se religioni është një gjë e kaluar, i cili nuk jep përgjigje adekuate për çka është njeriu, për çka është bota, për ku shkon njeriu e shumë tjera. Më shumti në Shqipëri të paktën, kjo lloj gjuhe ka për target Islamin. Më kur themi që feja është gjë e kaluar, gjë e vjetër, gjë e cila nuk jep përgjigje adekuate njerëzit, shkencës, zhvillimit, problemeve shoqërore, ku shkon njeriu, çfarë ndodh me njeriu, si u krijoi njeriu, prisisht kanë për target Islamin. Domethënë këta duhet të thonë që Islami është një fe e vjetër, një fe që vjen në Shqipëri shumë më vonë se fe të tjera, një fe që ka në Shqipëri me invazion, një fe që ka në Shqipëri me dhunë, pak a shumë herështë të rezultit, kjo është diskuri që gëllonë për media në lidhje me Islamin. Media është produkti i kulturës që ka epoka e sotme në Shqipëri. Po kjo kulturë që sot sundon Shqipëri është një kulturë e cila në fakt është paka shumë e futme, e imponume nga e gjithë atmosfera e madhe e cila gjendet në të gjithë vendet perëndimore. Perëndimi ka një problem shumë të madh, sikurse ka të mira shumë të mëdha. Problemi që ka perëndimi është se në perëndim bashkëtojnë shumë radikalizma. Përkundër asaj që mendohet perëndimi për Islamin, që Islami ka radikalizma, çka edhe mund mos e mohoj, mund të ketë këtu, kjo është gjë tjetër. Baza e radikalizma është vetë perëndimi. Perëndimi ka prodhuar fashizmin. Perëndimi ka prodhuar komunizmin. Perëndimi ka prodhuar mospranimin e pikpamjeve të ndryshme. Parsi e sot në perëndim ma si një agora ku lulzojnë pikpamje dhe mendime ndryshme, në fakt vetë perëndimi është atë dheu i radikalizmeve. Shikoni, në perëndim feja është një betejë të përditshme, një betejë shumë vështirë me gjithë realitetin e madh sekularisme, me gjithë realitetin e madh ku mendimi evolucionist, mendimi historicist kërkon që edhe morali i atyre shoqërive të jetë në përputhje me këtë evolucion. Po shija para pak ditësh një filozof të njohës, Michael Fiu, në Universitetin e Oxfordit, i cili në një debat që bëi midis krishterëve edhe ateistëve në lidhje me evolucionin, ai thoshte, shiko, i drejtoi një filozofi ateist, i thoshte, "Të lutem, mos e përjashto krishtrimin nga fakti që mund pranoj evolucionin. Mos i thuaj atyre që shiko, kemi gjetë që evolucioni është lloj teorie shkencore e cila e përjashton krishtimin, dhe për këtë arsye feja është gjë e pavërtetë. Njerëzimi është krijuar nga Zoti, Zoti s'ekzistoi këto gjëra, sepse ne duam thoshte që vetë feja të pranoj që ekzistoi evolucioni, që evolucioni është gjë e bërë nga Zoti. Domthon pak a shumë këto janë sfidat e mëdha të perëndimit ku Zoti kërkon, jo Zoti kërkon, por sekularizmi kërkon, kur ateizmi kërkon që ta ul, ta dobësoj, si edhe e ka dobësu, rolin e feja së shëgjëri, pjesmarin e menimit që përfajson fejan, që përfajson i den se njërës e janë kryu nga Zotë, i den se Zotë i ka së brimësimit, i den se Zotë është autoriteti supremi, i den se Zotë është burimi i dhjeson. Kjo është sfida, dhe më thëmë. E para, e njërës anë. Një sfid tjetër është islamofobia, në lidhje me islamin. Islamofobia, në fakt, nuk i përket mendimit
mendimit egzaktësisht sekularist, islamofobia është gjykje për këtë kryesisht mendimin fashist. Po edhe fashizmi është produkt modernist, është produkt modernist egzaktësisht si edhe liberalizmi. Nuk kanë asnjë ndryshim. Këto në fakt janë dy ekstremet e perëndimit sot. Fashizmi edhe liberalizmi. Që të dyja këto presupozojnë të ndërtojnë shoqëri të reja me njerëz të rinj, me njerëz shëndetshëm. Vëllai, bile fashizmi thotë të ndërtojmë një kopësht të madh ku të kemi një rilindje kombëtare dhe etnike, të një brezi të ri, domethënë të presupozojë që të zhduk raca, të zhduk, edhe këtu lind kjo ideja që të mos pranohet Islami, që Islami të mos ketë vend në këtë shoqëri. Nëse liberalizmi kërkon ta marrë ndryshe situatën, liberalizmi kërkon që duke qenë se liberalizmi flet për liri edhe për drejta të cilat nuk kanë përbërim Zotin, por liri dhe për drejta që i krojnë shoqërit, por liri dhe drejta që vetë njerëzit i caktojnë se çfarë janë, por liri dhe drejta që janë konventa, që janë konvencione të cejuara nga njerëzit, atëherë ata thonë që ne mund të flasim për liri dhe drejta të grupacioneve të pafundme sociale, kryesisht të grupeve të marginalizuar, të cilat mund krijojnë ideologjinë vet, mund krijojnë pikpamjet e veta dhe mund të imponojnë shoqërisë që ta gjithë kanë drejtat e veta. Edhe kërkojnë që ta bëjnë pak a shumë Islamin perëndim, por edhe në përgjithësi fen, për nëse fen perëndim ka mbledhur një pikë që është minorancë, krishterimi. Ti mbledhin bashkë me grupet liberale të agjendës feministe, të agjendës homoseksuale, edhe të agjendave të tjera, edhe këto të gjitha krijojnë një aleancë. Fakti është gjë shumë e rrezikshme për fen, domethënë, kjo nuk mund të jetë kur një aleancë mund ta bëj feja me këto grupacionesh, sepse ky është mendimi që vjen nga Marksi, ky është mendimi që mohon Zoti, ky është mendimi i cili në mënyrë spektakolare është artikuluar tek libri i Burgut i Antonio Gramsci. Domthonë Gramsciizmi, fakt Gramsciizmi është një nga mendimet e cili ka lënë gjurmë të jashtëzakonshme sot në perëndim. Ka lënë gjurmë ai të jashtëzakonshme sa që mendimtarët po fillojnë të thonë se perëndimi është përballë Gramsciizmit edhe Tocquevillizmit. Nisur nga Alexis de Tocqueville, një filozof i hershëm për demokracinë, i cili thotë në demokraci nuk mund të sfarë shoqëria, nuk mund të ketë liri, nuk mund të ketë drejtë nëse feja nuk ushton një përgjegjësi shumë të madhe, nuk është e pranishme në jetën e vendit. Domethënë, tek ky mendim gramshist, apo i Antonio Gramsci, i cili sot është pak a shumë mendim sundues në këto kohortat intelektuale, liberale, neomarksiste. Tek mendimi i Gramsci, kjo është pak a shumë palca, grupet e marginalizuara, për arsye racore, për arsye fetare, për arsye të orientimit seksual, për arsye të gjinisë, duhet gjitha së bashku, të jenë në një grupë, të krijojnë atë që quhet kundër hegemonia, sepse këta presupozojnë që ka një hegemoni, vlera është vendosur nga elitat sunduese, nga elitat tradicionale. Edhe gjitha këto grupe duhet të ndërtojnë kundër hegemoninë vet, vlerat e veta dhe të imponojnë këtyre. Dhe kjo është njëra prej anave, sikur se thamë, dhe ana tjetër është fashizmi. Që dyja këto përmendimi tim janë shumë radikale, sepse kërkojnë edhe pak a shumë nga qëllimit, pak a shumë përmendimore. Ta shtyjnë fenë në margjina, feja tjetër gjë e paqen, edhe në fakt është bërë gati e paqen për ndimin e fetar, thjesht nuk ekziston. Atë pak a shumë u thotë që ja kanë arrit kundër hegemonisë. Domethënë, edhe ky lloj mendimi, i cili gjendet i pranishëm pa prerë në jetën e përditshme, në televizionin, në gazetën, në universitete, domethënë, nuk mundet të mos ndikojë pikpamjet e votuesit, nuk mundet të mos ndikojë pikpamjet e gazetarëve, nuk mundet të mos ndikojë pikpamjet edhe të vendimarrësit, edhe parlamentarëve, edhe deputetëve. Dhe kjo është arsyeja pse sot në perëndim sundusa është telenovela, sikurse po ndodhet në Shqipëri, për fat keq, sepse edhe ne jemi pak a shumë një shtojtë e mendimit edhe asaj që ka ndodhur në perëndim. Një përmas tjetër, një përmas më të shumë të mendoshta, po një kopje asaj jemi. E kjo është arsyeja pse në Shqipëri thotë Fatos Tariha, thotë që feja thotë është një rudiment i kohëve të vjetra. Sepse këtë e thotë edhe Christopher Hitchens në SBA, sepse këtë e thotë edhe Sam Harris në Angli, sepse këtë e thotë edhe Richard Dawkins në Londër. Kjo është pak a shumë arsyeja. Ky është mendim gjithsesi i përhapur. Në Shqipëri njerëz që mendojnë në këtë mënyrë janë të shumta, sidomos e gjithë aradha e këtyre njerëzve, që janë universitetet, që janë media, të cilat vijnë nga epoka komuniste, ata janë pak a shumë ateist. Këta nuk është se kanë në luftë të madhe me Islamin. Absolutisht fare. Problemi këtyre njerëzve është se këta e shohin fen si shumë interesante. Bill O'Reilly është një gazetar shumë i famshëm SBA, bën një emision O'Reilly Factor. Edhe në një libër të tij thotë, problemi i ateizmit me fen nuk është në thelb që
feja, pse feja e vjetër, e pa vjetër, e prapambetur, e prapambetur, shpjegon si u kriju njeriu si sikur, nuk i duhet fort shumë kjo. Problemi këtyre është sepse këta nuk duhet flitë për fe, sepse po fol për fe, do vjet diskutim moral i këtyre personal. Gjithë kush problemi. Do vjet diskutim tani do flasim që ky njeri gënjen, është mashtrues, martohet, shkon me femra, do të thotë këta nuk e duan të gjithë, sepse morali është gjë tjetër, morali nuk është gjë nga Zoti. Është i konvent edhe përderisa në këtë konvent social ku ky jeton. Kjo është i gjë e mirë, atëherë pse duhet të paraqitesh mua fen, sepse po paraqitet fen, është pasqyrë tani për mua dhe atëherë do domun. Ky është halli i madh i gjithë mediave. Domun. Edhe kjo është arsyeja pse mediat në botë, edhe media më e madhe në botë është Hollywoodi. On media e parë është Hollywoodi. Prodhon filma pafund. Edhe duhet të ketë të paktën 10% e filmat Hollywoodit kanë bënë me muslimanët. Edhe aty muslimanët paka shumë stereotipizohen si njerëz që marrin dinamitë vend xhep dhe shkojnë pazar e hedhin pazar. Ose si njerëz që ku diun, që qetojnë gratë ose sikur gruaja në Islam ka një vend jo fort të respektuar, jo fort ndërum, sikur disa liri gruas në Islam i mohohen. Domthon paka shumë duan të thonë që këtë lloj filmash, por kjo media e madhe do të përhap të lloj pikpamje që kesh një pamje liberaliste, ëh. Kjo nuk është pikpamje fashiste. Fashizmi është kështu që ti fashizmi thotë ti përzem, ti largohem, ka s'kan vend tu, bile fashizmi thotë edhe bombardoj Mekën, ka thënë një Sara Rohrabacher. Do të thonë para dy ta duhet bombardoj Mekën. Do të kjo është fashizmi. Kurse liberalizmi bë këto etiketimet si Islami është një gjë e vjetër, ëh, shoqëri patriarkale, shoqëri që nuk përputhet me epokat e sotme. E di, në SBA SBA-ja është vendi ku debatohet më shumë për këto gjëra. SBA-ja është vendi ku edhe pranaj është i vend ku shumë vlera të rëndësishme të njeriu janë mbrojtur. Atje Dinesh D'Souza, një profesor në Universitetin e Berkeley, ka një libër Armiku në shtëpi. Një libër i mrekullueshëm, domethënë, nuk e di është shqip apo jo. Ai në atë libër shpjegon që një mosatori nuk ka ndodhur për shkak të Islamit radikal. As për shkak të muslimanëve që e kanë keq kuptuar Islamin, as për shkak të muslimanëve që nuk e dinë që Islami është paqe. Jo, thot. Ajo ka ndodhur sepse ai duhet ta ketë gabim, edhe dinë se sot ndoshta, po këndvështrimi është shumë interesant. Sepse thot, mendimi liberalist perëndimor për 40-50 vitesh, duke trumëtuar edhe duke u bërë sunduese, dominuesi mendim që familja e mirë është familja liberale. Ku filmi i mirë është filmi me telenovela, ku tradhia bashkëtorës është në një gjë e zakonshme, njerëzit mund të merren vesh, ku domthonjë e gjitha ato çka presupozo liria e individit sipas konceptit të loput që liria ime përfundon ku cënohet liria jote. Domthonjë pak se kthelimi mendimi liberal ky është, domthonjë mendimi liberal këtu nis domthonjë që liria e njeriu përfundon ku çon liria e tjetrit. Në fakt nuk mund të jetë kështu kurrë dhe nuk është kështu kurrë liria e njeriu. Liria e njeriu, sipas mendimit që un admiroj dhe më duket se e gjen Islami dhe hoxhallarët mund ta shpjegojnë, liria e njeriu është kur njeriu shikon opsionet që ka për të marrë një vendim. Edhe pasi shikon opsionet, studion pasojat e secilit opsion. Edhe pasi i ka gjetë këto, bën atë që duhet dhe jo atë që do. Kjo është liria e njeriu. Dhe kjo quhet reflektim dhe zgjedhje. Po. Nuk është liria e njeriu që un bëj gjithçka derisa nuk cënohet liria jote. Se nëse është kështu, domosë kjo lloj kulture sunduese ka futur atë kulturën e hedonizmit, kulturën e qefit që domethënë njeriu parktimi është gjë e madhe shumë, nuk do të kemi kufi, më thon mos rënë teatri. Edhe kjo lloj gjëje në perëndim thot Dinesh D'Souza, kjo lloj kulture e madhe me gjëndën në libra, në filma, në jetën e përditshme, e kupton? Se kjo ka prodhu që të sot 21% e fëmijëve SBA janë fëmijë nga marrëdhënie jashtëmartësore. Kanë probleme të tjera të jashtëzakonshme, domethënë. Kjo lloj kulture ka prodhu. Edhe Dinesh D'Souza thotë që kjo lloj kulture ju ka vënë përballë vendeve muslimane, njerëzve që besojnë tek Islami, ata SBA, po sidomos vendet në vende muslimane, ju ka vënë përballë këtë lloj rreziku që ata do përballen me këtë gjë, e kupton? Domethënë sepse ata gjikohen sipas kësaj pasqyre, gjikohen si shoqëri pa mbetur, si njerëz pa mbetur, si njerëz që, po thon, çdo të thotë që nuk domon, sepse shit për një gjë e mirë, për një gjë mrekullueshme, për një, si më thon, utopi kjo mrekullia dhe vëmë muslimanë thotë dhe
Dinesh Disoza. E kanë parë veten të kërcënuar pak a shumë, do thon kultura e tyre, tradita e tyre, gjithçka e tyre është e parë e kërcënuar nga kjo lloj kulture e madhe perëndimore. Edhe kjo thot ata i vetëm që i zemron, po i bën të marrin pozicione të ngurtësuara, pozicione radikale dhe mes tyre thot dalin edhe njerëz që bëjnë ato gjërat e një mosatorit. Në kjo është gjë tjetër, nuk do të hyjë kjo, domethënë a e ka qelluar apo jo Dinesh Disoza te kjo, po e vërtetë është kjo që shitja e kësaj kulture të madhe të përhapur gjithandej sunduese liberale që prodhon perëndimi, duke e cilësuar në një farë mënyrë edhe jo në një farë mënyrë, po me të gjitha mënyrat, jetën e një familje muslimane në Riad apo në Bagdad apo në Egjipt, si jetë një familje të një epoke të vjetër patriarkale që skupton gjë nga bota, prapambetur, shpellash e kudion, do? Kjo ka kriju polarizim, kjo nuk mund të diskutohet fare. Kjo nuk mund të diskutohet fare. Edhe me këto gjëra sot është duke u përball Islami dhe merret në mend çalloj këndvështrimi duhet të ketë kjo lloj media për Islamin. Edhe pak a shumë edhe në Shqipëri media noton këto ujëra. Tanë në Shqipëri media nuk mund të sillet si perëndim, domethënë Shqipëria nuk mund të jetë kur Danimark, to nuk mund dalin dot të bëjnë karikatura profetit Muhammed alayhi salam, nuk mund bëjnë ato marrëzira deri këtu nuk shkojnë dot, po jo se nuk i kanë qejf, domun po të pyesin bisera të tjera, thonë që po e pa pjesë lirisë shprehje, e kupton? Domun sepse se ishin të liria, domun përdesa themi sepse ta kshu kuptojnë lirinë, e kupton? Në fakt liria e shprehjes nuk është liri për të fyer, domun liria e shprehjes është liri me shprehje pamentale, kupton? Domun që mund tjetë shumë e kundër me bipame e tjetërit, por liria shprejës nuk është liri të fysh. Por unë du të thëmë dy gjera të vogla në lidhje me se unë kam një problem shumë të madhë kur flasë nuk e kuptoj fare sa flasë, dhe më thëmë. Edhe nuk e di fare, dhe më thëmë, që që shpresoj të mos zjatë më shumë. Du të thëmë dy gjera të vogla në lidhje me këtë Islami si një e mesme që tha Justi, pa dushim unë nuk jam një studios i çështjeve të fesë, un jam një besimtar i thjeshtë, e du shumë fenë e Zotit Islamin, po për çështjet e fesë unë kryesisht pyes xhallare. Megjithatë do them një gjë të vogël në lidhje me këtë punë të mesmës. Un mendoj se kjo e mesmja është shumë e rëndësishme dhe përderisa Allahu vetë na thot duhet të jetë absolutisht e rëndësishme. Kjo ka nevojë, thamun që njëra tonat përditshme ne ta shohim me shumë dashamirësi mendimin ndryshe. Domethënë nuk mund besoj se nuk mund të arrijë dot njeriu sillet, veprohet, mendoj në mënyrë të tillë pa dëgjuar mendimin e tjetrit me dashamirësi. Shikoj, një prej dhe kjo është e vërtetuar. Po është vërtet e vërtetuar. Një prej arsyeve të mëdha pse njerëzit ekstremizohen, pse njerëzit radikalizohen, është mungesa e mendimit ndryshe. Një studius i jashtëzakonshëm, Cass Sunstein, i cili është këshilltar sot i presidentit Obama, në fakt, po, është lider i mendimit në fushën e jurisprudencës, filozof ligjesh, ka një libër të jashtëzakonshëm. Pse shoqëria ka nevojë për dissent opinion, për mendim ndryshe, për opinion ndryshe? Ai ka studiuar vendimet e gjykatave amerikane, të gjitha gjykatave të apelit të SBA. Dhe ka parë opinionet e gjyqtarëve. Siç dihet, SBA-ja është i vend ku është e qartë, gjyqtarët atje dihet konservator dhe liberal janë shumë qartë, dihet që ky është një gjyqtar liberal, ky është një gjyqtar konservator. Edhe nuk ka kur farë problemi me atë për këtë gjë, sepse ata padyshim që janë ndeshëm, domthonë të paktën ata që i zgjedhin për njerëz ndeshëm, nuk i zgjedhin janë konservator apo liberal. Edhe një konservator vendon merr vendim mbas pikpamjes vet. Ka sensin ka të gjitha këto vendime. Edhe kanë vënë që kur në panel janë tre gjyqtarë liberal, ata kanë gjykuar një çështje, ka gjysh kolegji. Ka parë që këta tre gjyqtarë ka qenë shumë radikal me vendimin e vetë. Ka parë që kur këta tre gjyqtarë, ja, këtyre është edhe një gjyqtar tjetër i katërt, konservator, kur ka shkruar disent opinionin, ka qenë më të mbledhur, jo aq radikal sa kur janë vetëm tre liberal. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me të gjitha, ky ka studiuar rreth 2900 vendime gjykatës apelit SBA. Gjykata e apelit distrikti SBA ka pak 12, sepse këto janë distriktet. 12 gjykata apeli. Edhe ky ka studiuar mbi 2900 vendime dhe ka parë që kur janë tre konservatorë ose tre liberalë dhe nuk kanë një nga ana tjetër, mendimi është shumë radikal. Shumë radikal. Për shembull, për çështje delikate si aborti, si këto kontraceptive, këto gjëra që kanë ata, domethënë liberalët janë shumë radikalë mbrojnë me forcë i gjeshë për shembull. Kurse konservatorët i kundërshtojnë me egërsi të madhe, domethënë do të them të që mendimi ndryshe e zbut qendrimin e njeriu, e njeriu, e mendon e bë të mendojë, e kupton?
Unë nuk po them që ne muslimanët duhet vend diskutim gjërat tona të shenjta, se kjo nuk është çështja këtu domun. Çështja është por gjëra të cilat merren vesh, ta zëmë për shembull, ka shumë muslimanë që mund ndjehen shumë të rrethuar nga fakti që shohin gazetë që X gazetar ka thënë kështu, e kupton, edhe tani çfarë tani do shkojnë të vënë bombën apo atë, domun e ka thënë ai që mën ka, e kupton, tani më po ne po trimë 2 3 5 nga me njëri tjetër, që të gjithë mendojmë me vënë bombën atje, vënë bombën me gjithmonë, domethënë, kupton? Se shtyn njëri tjetrin, e kupton? Prandaj disent opinioni është shumë i rëndësishëm. Domthon pak a shumë e thashte se nuk doja të thoja eksaktësisht çfarë do bëjnë ta pesë muslimanët kur lexojnë shkrim, por doja të thoja që hoxhallarët, njerëzit e ditur të islamit në Shqipëri, po jo vetëm hoxhallarët, edhe të tjerë, edhe punëtorët e punojnë të komunitetit musliman ndoshta, apo edhe profesorët e medrese, profesorët e universitetit Bedër ku diun, duhet të jenë shumë më të hapur, domthon duhet ta shohin me, duhet ta dëgjojnë domthon gjithkënd me dashuri, domthon bile do të jenë gëzuar që dikush ka një mendim tjetër, e kuptoa, atë debatojnë, domthon edhe të diskutojnë, se kjo gjë do na çojë drejt një dialogu më të madh me anën tjetër, me liberalët në Shqipëri. Liberalët në Shqipëri janë shumë dominojnë gjithçka, dominojnë media, dominojnë edhe universitetet, dhe kjo, domthon nëse dominohet media dhe universiteti në vend, nuk mund të fritës që ti kena gjë ndor fare, e kuptoa, ti mund të marrësh dhe komunistë në Shqipëri, por nëse media dhe edhe universiteti ke kundër, do bësh si duan ata. Domthon ajtë mos ishme ja. Kështu që është shumë e rëndësishme që këta njerëzit e ditur të fesë, predikuesit në xhami, muslimanët, nëpër medrese, nëpër profesorët, duhet të jenë shumë sinqerë ndaj mendimit ndryshe, duhet ta presim me shumë qejf se ka nevojë njeriu, domethënë njeriu mund të bëhet i ditur vetëm duke debatuar dhe duke kërkuar drejtë, domethënë padyshim duke ndryshuar me dritën e madhe që vjen nga Allahu. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë këtë doja thoja sepse ne nuk do asnjëherë nuk do mbetemi entitet i paparajgjuar. Ne do parajgjojmë sepse shoqëria moderniste e kanë në genin e vet këtë punën e paragjykimit. Domethënë do t'i paragjykojë gjërat. Domethënë për më tepër kur menimi që feja do të shërbejë rëndësishme, që Islami është fe e vërtetë, është feja e Zotit në Shqipëri, mund mos jetë sundues, shumica mund të jenë ateist, e kuptoa, dhe ne do mbetemi para të paragjykuar. E rëndësishme është që ne të jemi të mesëm, e kuptoa? Sipas asaj që shpjegoi Justi, në fakt, jo të mesëm kështu aritmetikisht, se nuk është aritmetikë kjo. Po, të jemi të mesëm në të sens, duke qenë mesëm në të sens, ata do kenë shumë pak mundësi të paragjykojnë Islamin, dhe shumë pak mundësi të jenë të kthim me Islamin, të jenë edhe dashakëjes, do të thonë, edhe ata mund të zbutën, mund gjua zbut. Kjo është pak a shumë ideja, sepse rreziqet e menimit fashist, të menimit ultraliberal do vazhdojnë, në Shqipëri do vinë duke u thellu, në Shqipëri janë shumë paka, Shqipëri sot nuk ka menim fashist fare, mund të parajsoj tek tuk nga idiot, po ai nuk e di që parajsoj menimin fashist, po ne e perceptojmë si menim fashist, po nëse mund të ketë këtu, domethënë sepse këto problemet ekonomike, këto sa më shumë probleme sociale krijohen në vend, më shumë fuqizon ekstremizmin. Dhe këto janë produkte sepse fillon të kuptojnë ata që ka nevojë për një vlerë transcendentale, sepse po shkatërrohet prosperiteti i homogjen, ku diun racore, kështu edhe burrat përfundojnë nazizëm dhe pastaj t'afuzin fejas në radhë parë, pastaj ku diun njerëz me ngjyrë kështu me radhë më pak. Don. Edhe ana tjetër e shikon sikacionin më, domun këto dy ekstreme. Liberalizmi dhe fashizmi do janë pranishëm, edhe janë sfidat e mëdha të muslimanëve. Po unë sigurisht Zoti do të citoj një filozof një orë në perëndim, William Lane Craig, i cili thot ka dali problemi madh me këta filozofë të evolucionit, se feja vazhdon të fuqizohet, vazhdon të jetë e fortë, dhe këta duhet shpjegojnë tani, a shpjegohet me evolucion kjo, më vëlla që feja zhvillohet, kjo nuk zhduket, se dhën, është, dhën, edhe në Shqipëri alhamdulillah nuk është se janë të keqë, domthonë mirë i shoh gjona, domthonë ju falenderoj shumë dhe ju kërkoj shumë ndjesë, ndoshta u zgjata, domthonë se doja ta mbyllë shumë shpejt, se kisha shumë dëshirë dëgjoja Bekirin, dhe këtë do ishte, besoj, një gjë shumë interesante se këto që thashëm. Ju falenderoj. E falenderojmë vllajën tonë fitimin. Besoj se i justifikoj edhe shpresat edhe të organizatorëve, po edhe dëgjuesve për ato që na përcolli, sepse e vërteta është që ne jemi përpara një presioni që vjen kryesisht nga Perëndimi, dhe fitimin na shpjegoi me hollësi se ku qëndrojnë domethënë ekstremizmat, pra që vijnë nëpërmjet këtij presioni. Pak a shumë tabloja këtij takimi po përvijohet, dhe në përfundim për ta mbyllur këtë tablo dhe për të dhënë një mendim të plotësuar, le të themi, sa më të plotësuar,
dhe të stonim hoxhën tonë të Bekir Halimin që të na shpjegonte diçka nga nga pikpamja praktike dhe veprimet praktike për atë islamit dhe të muslimanëve në shoqërinë tonë pra. Buyurun hoxha. U përdor një term turqisht. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فillimisht falënderojmë Allahun e Lartëmadhërisëm i cili vazhdimisht na gëzon me begatitë e tij Salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pastaj falënderimet sinqerta dhe të përzemërta për organizatorët e këtij tubimi, lidhjen e hoxhallarëve të Shqipërisë, të cilët padyshim janë një shpresë e madhe për thirrjen islame në Shqipëri dhe besojmë se me resurset njerëzore që i ka i garantojnë muslimanë në Shqipëri një ardhmëri shumë më të mirë se ajo që e kanë pasur dhe e kanë për momentin. Dhe padyshim se një prej kontributeve të tyre që e kanë dhënë në këtë drejtim është edhe ky simpozium apo tribunë e cila mbahet për një temë që na imponohet zakonisht neve muslimanëve të flasim në lidhje me të si përgjigje e akuzave të vazhdueshme që i bëhen muslimanëve fetar se ata janë ekstrem dhe për këtë shkak zakonisht mediat muslimanin e thjesht muslimanin normal edhe muslimanin normale e akuzojnë për ekstremist për shkak se praktika dhe përvoja e tyre fetare në fejnë e tyre është minimale dhe çdo praktik ma e theksu me fes paraqitet si praktik ekstreme dhe normalisht muslimani pastaj është ka nevoj që të mbron edhe parimet e veta bazore dhe të mban tema për të regu dhe më thonë se është apo nuk është ekstremist. Dhe në këtë drejtim, si kur se përmendi edhe hoxha i nderuar Justi, se ulemat musliman kanë përmend deformime në kuptimin dhe zbatimin e fes edhe të kaluar, që fenomeni i devijimit në kuptimin dhe zbatimin e fes është i vjetër, nuk është i ri. Dhe për këtë shkak ndodhë që edhe në shoqërit tona, sidomos shoqërit post-ateiste, të kemi fenomenet të kësaj natyre, ku njerëzit dhe dhëtë i keshë kuptojnë disa parimet fes, apo i keshë zbatojnë, dhe normalisht ajo që duhet të flasim na, është mu kjo dhe dhëtë si një analizë e realitetit shqiptar, një këndvështrim personal që ndoshta dhe dhëtë ka nevoj për debatë dhe saj, po thjesht është paraqesim atë që na nga përvoja jonë me thirje në mesin e popullit shqiptar e kemi po. Si përgjigje edhe real, ditë këj përmenë në fillim punën e hoxhallarëve dhe përdorimi i teknologjisë moderne, do të përdesa detyra e hoxhës është thirja, e thirja nuk mund do të pa komunikim, atëra shfrytëzimi të gjitha mjeteve për komunikim masiv, dhe tjetë në nënhijen e regullit mala jetim më lëvajgjivu illa bihi fe u e vajgjiv, gjë që nuk mund kryet përvecë me të, bëhet edhe ajo detyrë përdorimi i tyre dhe alhamdulillah që kemi dhe më thonë hoxhallarë që përdorin zhvillimin teknologjik për ta përhapë fjallën e Zotit. Koha është shumë e shkurtër, do thotë, për të prezentu gjithë atë që mendoj se ja vlen për të reguar problemet të cilat i kemi hasë në thirjen tonë dhe me njerëzi që miren me thirjen islam dhe të cilat paraqesin keq kuptime dhe keq zbatime të rregullave fetare dhe që mes dy skajeve mbetet mesja ajo që është promovim i ehlisunetit në rrethonat tona. Andaj unë do të filloj më njëherë pa bëndë një hyrje, ti përmendit disa pika, disa boshte, që mendojmë se ka është kryu një keq kuptim dhe jam paraqit dy ekstremet të cilat do të i kanë ndihmue para gjykimeve që i kanë të tjerat në lidhje me islamin dhe muslimanët që na si do të hoxhallar dhe si xhamat është mirë të kemi parasysh të evitojmë ato dhe normalisht në mundësi tona të korrigjojmë me aq sa kemi mundësi, spaku mos jetë opinioni dominant ai i cili
paraqet ekstremin në kuptimin e këtyre pikave dhe boshteve. Do të fillojmë prej të parës që është, do thotë, dhe normalisht këtë rast flasim brenda llojit. Flasim domethënë brenda neve si musliman, pa fol për ata të tjerë se si i llogarisin këtë çështje, se unë mendoj nëse ne rregullojmë domethënë punën në oborin ton, e kemi shumë lehtë pasaj do thotë të flasim edhe me të tjerët me lejen dhe ndihmën e Allahut. Puna e parë që zakonisht në kohën e fundit është bërë debat i madh, çështja e imanit si definicion, i cili ka kriju pasaj ekstremizma për balë saj. Imani, që është, dhe të si pas konceptit e Hrisonetit, bindje me zemër dhe shprejhe me gjuhë dhe vërtetim me vepat e gjymtyrave, ka kriju dy skaje. Ata që e ka logaritë gjdo vepër pjesë të besimit, dhe nëse mungon gjdo loj vepre, mungon besimit, dhe ata që nuk e logarisin vepër si pjesë të besimit, dhe me këtë nuk i japin rëndësi veprave të cilat janë vërtetim i besimit. Dhe në mes dyre dy skajeve del qëndrimi i mesëm i ehli sunetit që tregon se veprim dhe mund besimi është bindje me zemër dhe shprehje me gjuhë dhe vërtetim me vepra, por jo të gjitha veprat janë pjesë përbërse e besimit, jo sikur se matematika e 10-shit, nëse mungon një numër është 9 dhe nuk është më 10, po sikur se logjika e pemës nëse mungon një deg, ajo përsëri quhet pemë. Problemi tjetër e kemi sunetin, në kuptimin e drejtë të saj, që është do më thonë çdo fjalë apo vepër apo përshkrim moral apo fizik të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi përballë këtij rregulli dhe këtij boshi të madh ata që me çdo kusht dëshirojnë të fusin në sunet edhe adetet që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të zakonshme në kohën e tij apo të zakonshme për arabët, të bëjnë pjesë të fesë, dhe ata që nuk e përfillin sunetin as pak kuptimin se jemi në kohë moderne dhe nuk ka hapësirë për të ndjekë sunetin ibadet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të kemi një lloj imponimi të adeteve të arabëve si pjesë të fesë dhe të mohimit të gjitha suneteve në emër të modernizimit të fesë apo modernizimit të muslimanëve, që padyshim janë dy çështje ekstreme të cilat e dëmtojnë dhe më thonë thirjen dhe konceptin e Hrisonetit në thirjen islame. Pas kësaj kemi boshin tjetër bidati, që është dhe thot një koncept i rëndësishën në fe, që ka të bënë me shtesat në fe, të cilat mund tjenë shtesa në bazat e fes, apo shtesa originalin, kuptimin që nuk kanë bazë as pak në fe dhe kanë ardhë me kalimin e kos, apo shtesa do më thonë në fejt të cilat janë deformime ose modifikime i adhurimeve fetare, dhe në lidhe me këtë kemi njerës të cilat janë shumë rigoros, madje edhe shumë të paqartë në logaritjen e bidateve, e gjërave që janë bidate, dhe atyre që nuk e përfillin as pak këtë regull fetar të rëndësishëm që erun originalitetin e fes dhe e ban të kapshme fen për një shtresë të madhe të njerëzve që me logjik i analizojnë dhe logjikojnë gjërat. Dhe normalisht në lidhje me këtë kemi ata njerëz të cilët do të krijojnë një pasqyrë të gabuar për fen, kuptimin e sulmimit të gjitha formave të reja apo mjeteve ndërmjetësuese për të përhapur fen, dhe atyre të cilët do thotë i aprovojnë bidatet dhe i konfirmojnë ato dhe nuk i kundërshtojnë edhe pse janë në kundërshtim me parimet bazë të fesë. Çështja tjetër që është problem, domethënë real, me të cilën ballafaqohemi ne si hoxhallar dhe si xhamat, çështja e politikës, që në rrethana tona do të thotë veprim me të cilën krijohen kushte për jetë fetare më të mirë. Dhe këtu kemi do të thotë gjithashtu antagonizma, kemi do të thotë një grup të njerëzish të cilët e llogarisin çdo gjë që është domethënë kundërshtim me parimet fetare, dhe se nuk ka bazë në fe dhe është kufër dhe është mohim dhe më thonë i fesë, dhe automatikisht duhet mohuar atë dhe kundështuar të gjitha format të cilat dhe më thonë bëhen në favor të lecimit të jetësimit të jetës fetare në vendet tonë, dhe ata të cilat nuk i përfilin as pak regullat fetare kur merën me këtë fenomen, për shëndrohen në makiavelist në rrugën e arritjes e qëllimeve të tyre. Dhe mes tyre dy skajeve do të paraqitet qëndrimi i mesëm i ehli sunetit, dhe që elhamdulillah është domethënë mendim dominant në shumicën e trevave shqiptare,
që do thot politika duhet shfrytëzohet si mjet për t'ia lehtësuar muslimanëve jetën dhe si mjet për ta paksuar të keqen dhe për ta shtuar të mirën konform këshillave dhe porosive historike të ulemave musliman gjatë ballafaqimit me fenomenet e ngjashme në historinë islame. Prej fenomeneve të keq kuptuara ku gjithashtu paraqiten antagonizmi është xhihadi, që është një shtyllë për shtyllave të islamit. Dhe normalisht edhe këtu kemi keq kuptime mes atyre që çdo veprim militant armatosur e llogarisin xhihad dhe atyre që hezitojnë bile ta përmendin termin xhihad në fjalimet e legjërimit të tyre. Madje ndoshta edhe janë kundështar të përdorimit të termit të xhihadit. Dhe helisioneti është qëndrimi i mesëm mes atyre që çdo veprim militant e llogarisin xhihad, edhe pse është domethënë i dëmshëm dhe nuk është konform rregullave vetore, madje në disa raste dhe momente ushtrohet kundër muslimanëve, edhe atyre të cilët do thotë nuk e llogarisin xhihadin si pjesë përmbrëse të fesë, sikur se thash pak më parë, madje hezitojnë edhe ta përmendin në ligjërimin e tyre. Dhe se xhihadi mbetet parim fetar, edhe është një vepër e logjikshme edhe natyrshme, sikur se domethënë njihet edhe është botërisht e njohur, madje edhe kafshët më të dobta në momentin kur ato sulmohen tek ata aktivizohet instinkti i mbrojtjes, dhe kjo është domethënë edhe kjo është qëllimi i xhihadit parimet fetare, që domethënë luftë kundër të keqes dhe atyre që pengojnë të mirën, qoftë me fjalë, me pasuri apo me shpirt. Prej boshteve që kemi problem në kuptimin e tyre dhe dalin në shesh antagonizmat dhe skajshmërit, janë burimet e fesë, që, do më thonë, si pas djetarve, burime bazore janë Korani dhe Suneti, dhe plësua se janë konsenzusi i gjmaja dhe kjasja analogia. Dhe përbal, kësaj kemi, do më thonë, që në vendet tonë nuk janë dështë edhe ashtë të spikatuna, por, me kalimin e kohës potencohen ato si burime fetare. Por shumë kemi njerëz që si burime fetare i marrin edhe ëndrat, domethënë e tyre, dhe shijet momentale që vijnë si inspiracion i gjendjes ku ai dinë që kanë të bëjnë domethënë zakonisht me sufizmin, dhe ata që si burime domethënë nuk i përfillin këto gjëra, por i mbështeten detyrimisht logjikës së tyre vetëm dhe nuk e mbështetin burimin Kur'anit dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ehli suneti është mesi mes tyre që e merr për bazë Kur'anin dhe Sunetin dhe i mbështetet në këtë begati që ka dhënë Allahu, që është logjika për të kuptuar ato e jo për ta bërë gjykatës të Kur'anit edhe Sunetit, por për t'i perceptuar ato si është më mirë dhe për të jetuar sipas tyre, sepse zakonisht mendja e shëndosh nuk bie ndesh me burimin fetar të saktë. Dhe kjo është një rezultat të cilën insistonte më të madhe Imami i Madh Ibn Taymiyyah rahimullahu taala, tu asharon muslimanëve të tregon se mendja e shëndosh e pa deformuar dhe e pa devijuar nuk mund të bie ndesh me argumentet e sakta fetare, sepse shpeshherë duke u mbështetur në ëndra apo domethënë në burime tjera fetare, burime tjera që ata i llogarisin fetare, u imponojnë njerëzve botë kuptime që logjika nuk i pranon. Edhe për këtë çka kemi raste të shumta kur një pjesë e njerëzve nuk mund të perceptojnë disa pohime për një grupit fetar, sepse ato nuk kanë bazë edhe në argumente sakta, pra shkak edhe logjika e shëndosh i kundërshton ato. Apo kemi raste kur logjika e disa njerëzve nuk i pranon edhe argumentet e sakta fetare, por kjo ndodh për shkak se logjika e tyre është deformuar në ndikimin e prodhimit të madh në botën e mendimit të filozofive dhe botë kuptimeve të caktuara që sot na vazhdimisht sulmohemi me to. Andaj lidhe me këtë e kemi edhe logjikën si begati më të madhe me të cilën Allahu si begati të madhe me të cilën Allahu ka ndëruar njeriun, që kemi përballë kësaj begatie ose përballë këtij fenomenit ata që e shëntrojnë logjikën dhe japin përparësi më shumë se tekstit të sakt fetar dhe i bëjnë kusht të kuptimit të teksteve fetare, dhe të tjerat që e refuzojnë të rësisht dhe nuk e përfillin rezultatin e studimit logjik dhe përfundimet e tija, dhe e edisojnë është mes saj edhe asaj, e përdor në stuaza të mundësive që i ka, do më thonë, mendja dhe logjika e njëriut, dhe nuk i jep, do thotë, shenjtëri, si kurse, do më thonë, ka shenjtëri në tekst i shpallur nga Zoti. Pre fenomeneve që me cilët ku balafaqohet zakonisht me antagonizma, si pas asaj që kemi vërejt nga studimi praktik i këtyre fenomeneve, zbatimi i fesë,
i cili nënkupton parimin e zbatimit të fesit të rësi të plot në të gjitha fushat dhe segmentet në jetën private, shoqërore, publike, intelektuale, humanitare, politike, arsimuese, ideologike e tjerë. Përballë kësaj kemi ata që mundohen edhe detajet më të vogla të fesë ti praktikojnë pa respektuar ndonjë renditje fetare dhe logjike të tyre, dhe ata që praktikojnë nga feja vetëm ata që u pëlqen dhe u përshtatet me rrethana e tyre personale dhe shoqërore. Dhe kjo është domosdoshmë më së evidente që kemi njerëz për interesa personale praktikojnë nga feja vetëm ata që ai mendon se mund i lejojnë rrethanat, dhe ata të tjerë të cilët mundohen të imponojnë në rrethanat të caktuara të një popull që ka dalë nga ateizmi militant, ku mungon themeli i diturive elementare fetare, tua imponojnë si agjendë ditore tema që në botën akademike islame janë sekondare, madje janë edhe terciare. Dhe normalisht në këtë drejtim kemi qëndrimin e mesëm të ehlesunit, i cili u imponon detyrat fetare ose zbatimin e fesë sipas një agjende dhe renditje të prioriteteve të mbështetur në parimet fetare dhe do thot këshillat dhe udhëzimet e dietarëve musliman bashkëkohor. Një bashkë tjetër të rëndësishëm ku gjejmë antagonizma hoxhallarët dhe intelektualët, të cilët duhet të jenë në shërbim të fesë dhe ndihmojnë njëri tjetrin duke plotësuar bashkëllokun e njëri tjetrit. Dhe këtu kemi një antagonizëm ku kemi hoxhallarë që injorojnë intelektualët për shkak të disa qëndrimeve të tyre liberale ndaj shoqërisë dhe qëndrimeve të vrazhda ndaj hoxhallarëve, dhe intelektualët injorojnë hoxhallarët për shkak të mungesës së kulturës së gjerë të tyre ose mungesës së qëndrimeve të caktuara përballë fenomeneve që paraqiten në shoqëri. Dhe ky antagonizëm është i dëmshëm për zhvillimin e thirrjes islame në tokat shqiptare, i cili fatkeqësisht do thotë dita ditës merr një hapësirë më të madhe në debatet spaku në botën virtuale të internetit mes këtyre dy domethënë skajeve. Normalisht qëndrimi i mesëm është të shfrytëzojmë të mirën e secilës fal dhe të krijojmë ura komunikimi që të së bashku të ndërtohemi. Nëse hoxhallarëve mungon dituri e gjerë për fenomene shoqërore, atëherë pjesa intelektuale ti shërben ata duke i ofruar ato informata, dhe normalisht hoxhallarët të jenë durimtar dhe të jenë zemërgjër të kapërdin ndoshta injorimin apo qortimin apo ndoshta edhe ofendimin e tyre, që ata si një pjesë që komunikon me shoqërinë tjetër jo fetare, ti ushqejnë me informata fetare të sakta që ata pastaj të korrigjojnë dhe përmirësojnë veten e tyre. Dhe mendoj se kjo është qëndrim i mesëm të cilën duhet ta ndjek i thartë e edicionitit në vendet tona. Fenomen tjetër me cilën na ballafaqohemi muslimanët dhe komitetet muslimane në tokat shqiptare ose bashkitë islame që i kemi. Dhe këtu do të thotë normalisht që bashkia islame është institucioni kryesor i cili është i thirrur për të organizuar jetën fetare në tokat tona dhe ka përgjegjësinë më të madhe në këtë drejtim. Por kashi këtyre institucioneve kemi gjithashtu qëndrime antagonike që mendoj se paraqesin problem të cilën duhet të korrigjohet në favor të ndihmesës së thirrjes islame në vendin tonë. Ata që i nënshtrohen të rastësisht dhe i përligjen edhe gabimet dhe veprimet e gabuara fetarisht, politikisht dhe administrativisht të këtyre institucioneve, dhe atyre që çdo gjë që e bëjnë ata e kundërshtojnë dhe refuzojnë edhe nëse është e mirë dhe e dobishme. Dhe normalisht qëndrimi i mesëm është të bëjmë këshilla dhe të qortohemi për atë që mendojmë se është e gabuar dhe të lavdrojmë ose të prandojmë atë që është e mirë. Dhe do të qëllimi është të bëjmë reforma pozitive, jo të rënojmë, të bëjmë islah, jo të bëjmë hedhëm. Dhe ky synim, do më thonë që është sublim dhe shumë i rëndësishëm, reforma ose islahi të jetë në shërbimin e zhvillimit të fetare dhe institucioneve fetare, asesi në shemë e tyre se fundit institucionet umbeten atyre që do thotë punojnë në mejdan në interesin e fesë. Ato janë vënduar për njerëzve për t'i shërby njerëzve dhe umbetin atyre që e kanë atë brengë dhe atë gare. Shembi atyre nuk mendoj se është në favor të muslimanve. Muslimanët dhe sektet e ndryshme, dhe kjo është një fenomen ku fatkesish kemi antagonizma dhe do të ka nëherë e humbë energjin në këtë problematik pa i dhonë dhe një kontribut konkret shëqërisë cilë na jetim. Kemi përballë këtij fenomenit ata që gjithë energjinë e tyre harxhojnë në demaskimin dhe tregimin e fytyrës së vërtetë të këtyre sekteve,
dhe ata që injorojnë të rastisht dhe nuk merren as pak me them, madje disa herë edhe i arsyetojnë. Pa përmend shembuj të caktuar, mirë po vazhdimisht e vërej këtë, për shembull, një grup i caktuar njerëzish nuk ka muhabet tjetër, nuk ka temë debati përveç se do thotë tregimin e besimeve të kota të tyre, demaskimin e tyre, tregimin e politikave të politikave të gabuara të tyre, politikin e vërtetimin e gënjeshtrave të tyre kështu më radh. Mirë po kjo nuk e ndihmon xhamatin, domethënë musliman, shumicën muslimane, nëse ti vetëm mirësh me demaskimin e tjerëve. Ndoshta herë pas herë të imponohet si agent veprimi, por jo si strategji veprimi. Strategjia jonë duhet të jetë domethënë manifestimi i vlerave të Islamit dhe vlerave të ehlisunetit si koncepti bazë i Islamit. E asë si domethënë të miremi vazhdimisht e gjithë jeta jonë të na shkon domethënë duke marrë. Dhe kështu si fenomene kemi edhe pse ato ndoshta janë grupe të vogla të njerëzish, por ballafaqohemi me ta dhe mendoj se na duhet dim se ku do ta orientojmë energjinë tonë. Muslimanët dhe media. Edhe këtu kemi domethënë antagonizma, njerëz që injorojnë mediat e ndryshme të rastësisht dhe nuk dalin me qendrime, pikpamje dhe opinionet e tyre, dikush ka mundësi me thonë po na bllokohemi. Por është një fjalë e urtë, domethënë nëse njeriu insiston duke trokitur një derë, ajo do të hapet edhe nga armiku. Dhe fëmia që qan e thith i gjirin e nënës, edhe kështu që edhe muslimani nëse hasin në bllokad mediatike për mediave aktuale, ata duhet vazhdimisht të insistojnë të dalin me zërin e tyre dhe pikpamjet e tyre, por nëse ndodh që ata bllokojnë, spaku të krijojnë media alternative me të cilat do të ushqejnë opinionin me mendimet e tyre. Dhe ata të cilët i shfrytëzojnë mediat, por kur paraqiten aty paraqesin aq qendrime të buta dhe liberale sa që dëmtojnë zhvillimin e David Kristan. Dhe kështu edhe kjo ndodh, domund. Edhe normalisht disa është edhe e qëllim kjo do i mundsohet të dalin në media disa grupeve të caktuara që pikpamjet këtyre fetare nuk janë konform parimeve standardeve generale të Islamit dhe Ehlisunetit. Por sidoqoftë ne do të duhet ta gjejmë mesin. Gjë që na jepet rasti të jemi të përgatitur të dalim dhe të insistojmë që dhe do të jetë pranimia jonë maksimalisht si pas mundësive dhe rrethonave në këto media që të paraqesim opinionet tona dhe të tregojmë diturinë që kemi, sepse shpeshere njerëzit armiqsojnë dhe do të atë që nuk e njohin. Dhe një pjesë e madhe e fushatës kundër Islamit dhe muslimanve që bëhet tek ne është për shkak të mungesës së komunikimit të disa liderëve, domethënë fetar ose hoxhallarëve të caktuar me opinionist e caktuar nga ana tjetër. Dhe mungesa e komunikimit krijon paragjykime. Pra nga çka është fjala e urtë arabe, el insanu aduwwu ma yajhalu, njeriu është armik i asaj që nuk e din. Dhe për këtë shkak një pjesë e pastër e njerëzve të opinionistëve, sa ata që janë domethënë mercenar të agjendave të caktuara domethënë tuaja, ata nuk e pranojnë domethënë dialogun dhe bisedën. Por ka njerëz që nuk janë thjesht janë të bindur në liberalizmi si opinion, si filozofi, kështu më radh, dhe debati me ta domethënë spaku i bën të paanshëm në qendrimet e tija kashi neve si të pranishëm domethënë në këtë vend. Muslimanët dhe problemet shoqërore. Zakonisht edhe këtu kemi antagonizme, përballemi me ata që zhytjen në këtë probleme dhe pastaj me lodhin dhe angazhimet e tyre të tepërta shëndrojnë problem shoqëror, vetë ata shëndrojnë në problem. Se do të futen në probleme të mëdha që ata nuk kanë kapacitet për të zgjidhur dhe pastaj me kalimin e kohës ata vetë na bëhen problem se si të shërojnë ata ose të tjerë që i injorojnë dhe nuk merren as pak me to, ndoshta edhe i kundërshtojnë dhe edhe si aktivitete këto veprime. Dhe këtu kemi një problem që den në shesh kur një hoç për shembull e publikon dhe promovon një qendrim fetar të caktuar i cili bëhet pengesë për zhvillim në jetën shoqërore të individëve të caktuar që janë xhamati i hoxhës. Dhe ai aspekt nuk mundohet të gjen, domethënë alternativa ose mundësi që ata kapacitetin që e kanë të kenë hapësirë ku do të shfrytëzojnë. Fiku Islam, gjithashtu kjo në kohën e fundit tek ne ndoshta pjesën tjetër të Shqipërisë ka qenë që në fillim e theksuar, por në Shqipëri si duket në kohën e fundit gjithashtu në drejtim të fikut Islam kemi antagonizma, ata që insistojnë në ndjekjen strikte të mëdhëheve tradicionale dhe qortimin e atyre që dalin nga këto korniza, dhe atyre që i kundërshtojnë terrorisht mëdhëhevet dhe injorojnë ato dhe sillen keq me ndjekësit e mëdhëheve. Dhe kjo padyshim krijon edhe problem në komunikim me shoqërinë. Dy anët janë ekstreme dhe normalisht ekzistenti është i mesëm, respekt maksimal ndaj imamëve
respekt maksimal ndaj produktit fikor të imamëve, asesi ignorim të gjithë asaj shkolle tradicionale historike shekuj me radhë që është lënë, por normalisht mbetet gjithë ajo, ai kontribut, do thotë në suaza të kontributit të ulemave, i cili ku është e saktë respektohet ndërtohet, dhe ku është gabim, a gabimi është njerëzore, do thotë kërkohet falje për të dhe vazhdohet me të saktën, do thotë nuk jemi prej atyre që duhet të ndjekin strikt dhe të glorifikojnë imamët dhe as me ata që i injorojnë, madje i nënçmojnë, do thotë ata kolos të mëdhej të islamit. Një fenomen i ri që ka nevojë për t'u elaboruar në suazat të kësaj që e flasim, liderët tanë kuptimin e liderëve fetar që i kemi, domthonë, dhe që janë në formim me sipër, dhe këto fatkeqësisht nuk kemi qëndrim të saktë të ndërtuar në lidhje me to. Dhe përballë liderëve tanë fetar që janë të rinj, ndoshta po janë në ndërtim me sipër dhe krijim me sipër, a çdo shoqëri ka nevojë për lider. Andaj edhe shoqëria fetare e udhëzuar, shoqëria e xhamis ka nevojë për liderët e vet. Dhe jo rastësisht, por shembull çdo organizim e ka liderin e vet, qoftë ai politik apo jo politik. Për shembull, nëse flasim për botën e mendimit, mendimi për shembull neoliberalist e ka liderin e vet në Shqipëri. Mendimi për shembull i trashëguar komunist dhe i ngurt e ka liderin e vet. E mos flasim për partitë politike. Edhe xhamatet muslimane duhet të kenë liderët e vet dhe duhet t'i kultivojmë në ato dhe të ndihmojmë në publikimin e tyre. Dhe ka shi këtyre, domthonë se tash përdesë është fenomen i ri, kemi problem, domthonë ballafaqohemi me gjithashtu dy antagonizma, ata që i glorifikojnë dinën skajshmëri dhe llogarisin gabim, madje edhe gjuna çdo kundërshtim të tyre, dhe atyre që nuk e pranojnë asnjë autoritet dhe i rebelohen secilit lider që shoqëria domthonë mundohet ta krijojë. Edhe kjo është si duguri domthonë nga jeta e përditshme, ku çdo njeri tonë që do të vetë ka filluar të bëhet një referencë e xhamatit musliman për gabime minimale ose gabime të paragjikuara, mundohet ta rënojmë dhe të rrëzojmë atë. Në anën tjetër do të kemi ata të tjerë të cilët do thotë e bëjnë atë në nivelin e imamëve, në nivelin e liderëve të mëdhej të botës islame, që normalisht me kapacitetet që i ka ndoshta nuk arrin. Gjithashtu kemi edhe islamofobinë si fenomen, frike pa arsyeshme prej islamit, që është domethënë temë ditore dhe manifestohet her pas here. Në Shqipëri ishte një 2-3 vjet domethënë mjaft e pranishme në përshkrimin disa autorëve, tani kohën e fundit vetëm se është një zë i heshtur. Në Kosovë del her pas here domethënë për disa shkrimtarëve sulme të vazhdueshme ndaj islamit, normalisht pa ndonjë argument të caktuar. Në mashtrim gjithashtu është, po më tepër është prej jo muslimanëve sesa prej jo shqiptarëve, falë sesa prej shqiptarëve. Po edhe ka shi islamofobisë kemi gjithashtu antagonizëm. Ata që vazhdimisht merren me këtë fenomen dhe i lënë pas dore obligimet tjera që kanë në shërbim të islamit dhe muslimanëve, dhe atyre që nuk e përfillin këtë fenomen dhe nuk janë të përgatitur për t'i dhënë përgjigje dilemave që i paraqesin. Në lidhje me këtë e biseduam në Muhabet Lir ditëve të kaluara, kemi fatkesisht do thot një manifestim dhe mungesë të kulturës së komunikimit të muslimanëve me sulmet që bën islamofobët islamit dhe muslimanëve. Dhe normalisht është e turpshme dhe nuk është e justifikueshme fetarisht, kur maksimumi i përgjigjes ndaj sulmeve që bën islamofobët islamit tet ofendimi dhe sharrja tyre. Dhe me këtë do thot ata arrin qëllimin. Dhe qëllimi, një pjesë e qëllimit të ofendimeve që përmendje edhe domethënë fitimi se e tolerojmë mendimin e lirë por jo fyerjen, ata njëra pe qëllimit të fyerjeve që ja bëjnë muslimanëve është provokimi muslimanëve dhe nxjerrja e shesh e një pjesë që janë entuziast dhe emocional dhe nuk mendojnë domethënë me mendjen e tyre dhe bin ndikim i mësimeve të disa njerëzve me vizion jo të gjatë ose shkurt pamës dhe e përdorin ofendimin, sharrjen, gjykimin e tij si armë. Edhe normalisht ai arrin qëllimin dhe pastaj në kolumnën e ardhshme, në shkrimin e ardhshëm e paraqet do thotë, ja çfarë përgjigje mora kur unë e shkrova një shkrim, do thotë sipas mendimit tim duke tregu gabimet e zhvillimit të jetës fetare tek muslimanët. Edhe padyshim se normalisht ai nuk i ka nxjerr gjitha reagimet, por ato që i ka nxjerr janë të mjaftueshme për të degraduar
qëndrimin islam ose të muslimanëve ka shqyrtimi të atij dhe padyshim kjo nuk është formë. Dhe për këtë shkak do thotë kemi nevojë na në këtë drejtim bëjmë një bashkëveprim mes hoxhallarëve dhe intelektualëve. Dhe kjo mendoj është një përgjegjësi e madhe që fatkeqësisht një pjesë e madhe intelektualëve musliman nuk i dalin zot kësaj teme. Për shembull, kemi na kritika të intelektualëve musliman kaq hoxhallarëve që në shumë raste janë të sakta. Mirë po, kur shkon një laik një temë kundër islamit dhe muslimanëve, i bie obligim dhe përgjegjësi intelektualit musliman të jetë përgjigje atij, jo hoxhës, se hoxha për shembull si lider fetar jep përgjigje liderëve fetar të feve tjera, apo jep përgjigje liderëve politik shqiptarëve, se edhe ky është lider edhe lideri me lider mirët. Por kur ka të bën domethënë me shkrimet e intelektualëve të njohur ose të panjohur, atë mbetet detyrë dhe obligim i intelektualëve musliman të japin përgjigje. Dhe nuk kemi nevojë na energjinë e tyre ta derdhin ka shoqëllarëve dhe mangësive të tyre, ja e keni meydanin, jepni përgjigje atyre që domethënë kanë energji dhe kanë entuziazëm për të folë domethënë kundër islamit dhe muslimanëve. Këto janë disa prej boshteve që mendoj se janë të pranishme në mesin e popullit shqiptar, paraqiten antagonizmat dhe mendoj se e mesmeja e këtyre është ajo që e promovon Ehlisunetin dhe vazhdimisht në komunikimet tona që kemi bënë me hoxhallarët e mëdhej të botës islame dhe kemi paraqit problemet tona dhe çastet që i bëhen problemet tona, e kemi vërejt, domethënë vazhdimisht e kemi vërejt se qëndrimet e tyre janë konform këtij mesi që e promovova, u mundova ta paraqes nëpërmes këtij ligjërimi tim. Elusim Allahun që vazhdimisht të na bën për atyre që janë mesatar, që e ndjekin rrugën e Kur'anit dhe Sunetit, që është rruga e drejtë, dhe do të mundohen ta jetojnë këtë fe konform mundësive dhe kushteve të cilët na jetojmë, duke pas parasysh do thotë zhvillimin gradual të vetdijes fetare në vendet ku na gjendemi, që mos bëhet do thotë ligjërimi fetar bar për ta e pastaj bëhet shkak i refuzimit. Siç thoshte Aliu radhiyallahu anhu, khatibu nasa ala qadri uqulim, fletu njerëzve asa mund të percepton logjika e tyre. E turidune e një kedhibu Allah vë Rasulë, apo dëshironi për ndryshe që ata të përgjëshën Allahum dhe pejgamberit, dhe për asha kur të është një gjirimi fetar jashta mundësive perceptuese të gjemati që ti i flet, bëhet shkat të përgjënjështimit të fakteve fetare, edhe këtë rast nuk i ka fajt feja, për i ka fajt mungese e urcis të këti, i cili nuk din të paraqiti shfen si pas prioriteteve të cilat me cekton dhe më thonë feja. Lusim Allahun që të jep bereqet angazhimeve tuja dhe të në bënd dhe më thonë të vetishëm për rëthonat që gjindemi, sepse rëthonat geostrategike të muslimanve shqiptar janë dhe më thonë shpresë dhënëse dhe kanë një ndikim afatgjatë në rajonin tonë, dhe për këtë shkak është shumë e rëndësishme për ne hoxhallar dhe aktivistët islamik që të pjekin mendimin e tyre sa më shumë baza fetare dhe konform realitetit që jetojnë, për të pasur një jehon afatgjatë dhe normalisht një shtrirje kualitative cilësore në vendin dhe kohën ku na jetojmë. Allahu shpëlbeft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë hoxhën tonë për fjalët dhe për vërejtjet me vend që bëri për gjithë të pejsaj të, në cilin gjendemi ne. Shpesojmë që në ratë marë njërë të kemi fitu kënesin e Allahot në të tubime dhe me këto ligjerat e shumë majtën. Lidhja hoxhallarëve ka për synim pikërisht këtë loj qëndrimi pra këtë islamin e mesëm, dhe prandaj organizoj edhe këtë tubim. Dhe njëkohësisht është e hapur pra që siç mund të vërejtë edhe nga e gjithë organizimi, është e hapur pra për bashkëpunim dhe për bashkëveprim me të gjithë ata që dëshirojnë të jenë pjesëmarrës në këtë lloj subjekti pra. Këtu do t'i kujtoja pak, do të thënë për të mos alon vetëm në kuadrin e kontesave, do të dëshiroj të kujtoja këtu që për çështjet e islamofobisë, pra kë është forumi musliman i Shqipërisë që është marrë me këtë çështje shumë, por në ditët e fundit është edhe një subjekt, domethënë që nuk hyn në rangun e organizatave, por është një faqe shumë e rëndësishme, pra që ka dhënë tonalitetin le të themi gazetarisa mendimit të është e Zani, i cili është përgjigjur tamam ashtu siç e meriton pra ai zotëria në Kosovë. Dhe është me të vërtet, dhe më thonë, ajo që ka vëreti Hoxha Bekir Halimi, që
pjesa liberale dhe ekstreme synojnë të na çojnë drejt këtyre llojeve veprimeve, por ne nuk do të gjetur prikërisht kjo e mesmja për të mos rënë në gabimet apo për të mos u shtyr nga kjo pjesë e shoqërisë, pra e cila për momentin po dominon, pra le të themi peizazhin mediatik edhe njëkohësisht edhe peizazhin shoqëror të momentit. Allahu është përbleft të gjithëve. Ju falenderojmë për praninë tuaj. Allahu është përbleft dhe inshallah do të shihemi edhe në organizime të tjera si këto. Selamun alejkum. Mirë, mirë. Mirë, mirë.